ndërmarrë edhe një herë të dashur miq, jemi së bashku live me Pajgjurm si çdo të një enjte ora 21. Vetëm përpara një jave Pajgjurm ka publikuar një lajm tronditës për një shtetas kroat i cili është dënuar nga gjykata e Zagrebit në Kroaci për rrëmbimin e 4 fëmijëve shqiptar nga Maqedonia e Veriut. Në kërkimet që ka bërë redaksia e emisionit Pajgjurm dyshohet se ky shtetas kroat së bashku me një tjetër shtetas kroate mund të jetë edhe rrëmbyes i Bleona Matës, e cila u zhduk pa lënë asnjë gjurmë në 10 maj të vitit 2010 në malin Pikëllim të fshatit Zabot të Kuksit, si dhe dyshojmë edhe për një 7-vjeçar nga Shkupi i Maqedonisë, i cili dhe ai u rrëmbye në 19 mars, po të vitit 2010 në oborrin e shtëpisë. Do të kemi shumë zhvillim me mbrëmjen e sotme, pas pak me mua do të jenë në studio dy nënat e këtyre dy fëmijëve, do të kemi kolegë nga Maqedonia, por edhe nga Tirana, por fillimisht njihuni me materialin dhe rikthehemi në studio. Pas publikimit në Pajgjurm, krimet e rënda nisin hetimet për shtetasin kroat Sadat Toskic, ngushtohet rrezja e hetimeve ndërsa vektori është drejtuar në Kroaci. Pajgjurm sjell edhe këtë mbrëmje në Report TV, dy nga zhdukjet më të bujshme të dekadës së fundit, atë të Bleona Matës më 22 maj të vitit 2010 dhe rrëmbimin e 8-vjeçarit, Mitat Ibrahimi nga fshati Gorani Mesëm i Maqedonisë së Veriut, rrëmbim që nxori në dritë një tjetër fakt, i cili mund të zbardhë zhdukjen e 6-vjeçares. Kjo është fotoja që ne disponojmë, fotoja e Mitat Ibrahimit, ka qenë vetëm 7 vjeç. Mbaroi shkollën, lë çantën në shtëpi, merr topin të dalë dhe të luajë me shokët dhe dyshohet se në momentin që ka hyrë sërish në banesë dhe në momentin që ka dalë, ka qenë një makinë ngjyrë bardhë që e ka rrëmbyer Mitatin. Një informacion shumë tronditës, thotë nëna e Mitatit që pas 2 muajve në mediat në Maqedoninë e Veriut është dhënë informacioni se Mitati është parë në një fshat afër Kumanovës, ku një person mbante një fëmijë 7 vjeçar, kishte lidhur syt, gojën dhe duart. Që ka hyrë në territorin e Maqedonisë së Veriut dhe dyshohet se ka bërë rrëmbimin e Mitatit? Ashtu thanë, çashtu thanë edhe na çashtu e ndiqë. Është për në Kroaci, ajo dulqetër 2012-ën, po? Than janë të humbër 4 fëmijë Maqedonies në komunën në Proshten, a gjithë që kanë shku që janë ndrojnë emnat. Edhe masane na e qitin lajme. Kush ishte rëmbyse? As shkum na të unë të mbranshme polici. Ju na keni siguruar imazhin e këtij personi që është bërë mediatik në atë kohë, jo vetëm në mediat e Maqedonisë së Veriut, por dhe në Kroaci. Do të hapi regjia në këto momente. Është një ri i cili është arrestuar dhe dyshohet se ka rrëmbyer 4 fëmijë në Maqedoninë e Veriut, 4 fëmijë të shqiptar. Po, ashtu. Që dyshohet edhe për Bleona Matën realisht, pasi Bleona është dukur një muaj pas Mitat Ibrahimit. Ngjarja e Mitatit ka ndodhur në Maqedoninë e Veriut në 19 mars të 2010-s, ndërsa Bleona Mata ka ndodhur një muaj më pas dhe është pikërisht maj i 2010-s. Janë dyshime që realisht por ende nuk dihet. Normal, dhe duke qartë që është një grup i organizuar që merre me rrëmbimin e fëmijëve dhe kjo është e tmerrshme. Vetëm nga jeni informuar nga media. Po. Nga institucioni nuk keni marrë asgjë. Jo. Asgjë, asnjë përgjigje. Jo, jo. Çfarë ka thënë policia? Asgjë, s'ka thënë. Nuk kemi informacion. Jo, s'kena. Mitat Ibrahimi u rrëmbye më 19 mars të vitit 2010 nga fshati Gorani Mesëm në Maqedoninë e Veriut, ndërsa 2 muaj më pas të poktij viti u zhduk edhe Bleona Mata nga fshati Zapoti Kuksit. Policia e shtetit kroat ka vënë gishtin mbi një shtetas që dyshohet edhe për rrëmbimin e 2 fëmijëve të tjerë. Vetëm para pak ditëve, emisioni investigativ Pajgjurm në Report TV raportoi këtë lajm drithrues që ka lidhje me fatin e Bleona Matës, por jo vetëm. Shtetasi kroat i cili dyshohet se ka rrëmbyer 4 fëmijë nga Maqedonia e Veriut, është kapur në flagrancë në Zagreb dhe është burgosur nga autoritetet kroate. Pasi Pajgjurm zbuloi identitetin e kroatit i cili dyshohet si personi që ka rrëmbyer edhe Bleona Matën në një lidhje telefonike, e ëma e Bleonës hodhi dyshime tek familja e ish-burrit, duke thënë se mund të jetë një prej tyre për faktin se të gjithë janë të paisur me letra kroate. Ajo tha se personin e dyshuar si rrëmbyesi i Bleonës e ka parë në fshat. Ka ardhur një informacion shumë i rëndësishëm, sikurse e that ju, ne kemi vënë kontakte me kolegut tan kroacin, fakt që prej pasdites së dieshme kur u publikua ky lajm shokues, është bërë mundur identifikimi i këtij personi me shtetësi kroate, në fakt që lidhet me dyshimin se
Ai ka rrëmbyer 4 fëmijët shqiptarë. Është një informacion që sapo na ka ardhur. Ju lutem të informoni publikun, unë do të sjell kopjon në anglisht sepse disponojmë dhe një kopjo tjetër të këtij lajmi në serbokroatisht. Unë po ta sjell në këtë moment në studio për të informuar publikun për gjithçka lidhur me këtë lajm, fakt që ka qenë një ndër lajmet më të ndjekur nga publiku e që kanë gjallur interes dhe pikpyetje të mëdha. Do ta lexoj live, do ta lexoj live të gjithë. Këtë lajm të publikuar, nuk e di nëse e kam edhe nënën e Blona Matës. Patjetër, në dispozicion, në detaj. Qëndro në linjë dhe më dëgjo se çfarë lajmi është publikuar në vitin 2012 në Kroaci. Në momentin që është arrestuar ky shtetas, kam emrin Sadat Toskić. Sadat Toskić quhet personi i cili është përpara drejtësisë, do mundojmë ta përkthej me dokumenta falso, doni të sillnin fëmijë nga Maqedonia në Kroaci. Ky lajm është publikuar në 12 mars të vitit 2012, ora 7:02 minuta. Sadat Toskić, 33 vjeç, ka falsifikuar dokumentat dhe ka angazhuar Sanja Krishton, 35 vjeç, e cila duhet të bëjë nëna e 4 fëmijëve shqiptar në zyrën e regjistrimit, duke falsifikuar certifikatat e lindjes. Por nuk jepet asnjë detaj se kush janë këta 4 fëmijë shqiptar të rrëmbyer. E njini bukurie këtë person? Si person pa plot në kokë, i gjatë me trup, ashtë pa në fshatin e gjatë. Kjo ngjarje pati eon edhe për te i kufive shqiptar, nga ku nisën me njëherë kontaktet me bashkëpunëtorët tan atje, gazetari nga Maqedonia e Veriut, Nevri Ademi, në një lidhje live, konfirmoi lajmin dhe raportoi të tjera detaje. Realisht jemi të shokuar në këtë lajm, pasi të shohë se kjo shtetas prat me emrin Sadat Toskić ka hyrë disa herë në teritorin tonë dhe kuptohet që i vetmi qëllimi i kësaj ka qenë rëmbimi i fëmijëve. Në ditët në vijim do të kemi një përgjigje për banorët që cilët i kemi kontaktuar, kanë parë foton dhe lajmin, disa e konfirmojnë se e njohin, ndërsa disa të tjerë nuk e njohin. Jam pikpyetjet më dha këto, pra që duan me një herë një zgjidhje, pasi kemi të bëjmë jo me një, por me disa fëmijë të rëmbyer. Ku ti shohet nga ky grup kriminal, mund të jenë rëmbyer, mund të jetë rëmbyer edhe Blona Mata. Tashmë redaksia e Pagjurm në bashkëpunim me kolegët në Maqedoninë e Veriut ka nisur investigime intensive rreth këtij lajmi për të hedhur dritë, pasi është e rëndësishme të zbulohen emrat e fëmijëve të tjerë shqiptar të rëmbyer nga ky grup kriminal në Kroaci. Me mua në studio Jaldes Ibrahimi, nëna e Mitatit. Mi mbrëma dhe mirë se erdhe. Mirë se ju gjetëm. Ke udhëtuar nga Shkupi mbrëmjen e sotme për të qenë pjesë e kësaj studio. Po, kena para shtë. Nuk jeni vetëm. Ja. Është dhe nëna e Blona Matës, Bukurie dhe Izi. Mi mbrëma, mirë se erdhe. Mi mbrëma dita dhe suksese të kemi për të gjitha nana që pëvuen për familjet e tyre. Falenderoj, falenderoj Bukurie. Nevri Ademi, gazetar nga Maqedonia e Veriut, koleg dhe bashkëpunëtor i emisionit Pagjurm. Mirëmbrëma. Koleg dhe të falenderoj që të kam sot në këtë studio. Gjithsesi falenderit edhe për ftesën që të jem bashkë me ju sot. Kemi bashkëpunuar bashkë në lidhje me këto dy raste, me Mitat Ibrahimin dhe Blona Matën. Të falenderoj. Elton Qyno, gazetari gazetës shqiptare.com. Të falenderoj Elton. Faleminderit. Do ta nis me ty Jaldes intervistën. Keni qenë pikërisht ju e para që keni dhënë këtë lajm tronditës. Jemi të rënditur të gjithë, po mësuam se një shtetas kroat është dënuar nga gjykata e Zagrebit për rëmbimin e 4 fëmijëve shqiptarë që dyshohej që ishin fëmijë nga Maqedonia e Veriut. Si e zbulua ty këtë lajm? Po na pi lajmeve që e kina ndigjue, edhe pi atëherë i kina hec ketë, më kur një lajmë s'na i dhanë, kina shkue edhe të punë të mbranshme, të policia, të tjashmit. Pra, lajmi është bërë publik në Maqedoni? Po në Maqedoninë. Në Maqedoninë e Veriut në 12 mars të 2012-s, ditë ku është arrestuar ky shtetas kroat në Zagreb. Edhe më e hekën më një herë, edhe mos ka pas lajm, për zotit s'ka pas. Fatmirësisht ju ruani një kopje të atyre lajmeve? Po, e kena ruajtën edhe me atë kopjen ku më hecën kamosëm, kur një lajmë së më dhanë. Jeni drejtuar institucioneve? Po. Nuk keni marrë një përgjigje? Jo, kur gjasë. Çfarë i kanë thënë për këtë lajm? Një lajm që u bë publik nga të gjitha mediat në Maqedoninë e Veriut, tronditi Maqedoninë në vitin 2012. Po publik, po tha, jo është e vërtet, ama kështu lajmë që jo mos të mija jem, s'than, kur gja. Lajmë ishte i vërtet? Than i vërtet është lajmë, ama për thmit mos i kalzu.
asnjëherë nuk dolën emrat e atyre 4 fëmijëve. Jo, jo, që logjikisht ishin rrëmbyer në vitin 2012 dhe nuk kanë lidhje. As me Mitatin, as me Bleonën. Që 7 vjet kur ni lajmi kena kërkuar te kret që ku duhet mi lipën asnjë. Atëherë thanë është e vërtet që i ka rrëmbyer, ama masanë thanë që lajm s'na dhan kurrë. E kuptoj. Mbrëmjen e sotme ju kam ftuar në këtë studio së bashku me zonjën Bukurie, pasi ky shtet as krat vërtet u arrestua në 12 mars të vitit 2012 në Zagreb me 4 fëmijë, të cilët nuk kanë lidhje me Blona Matën dhe me Mitatin, por ai ka të tjera akuza, i cili dyshohet paktën që ka rrëmbyer të tjerë fëmijë përpara vitit 2012 dhe ne dyshojmë që ai mund të jetë së bashku me persona të tjerë, ama ata që rrëmbyen Mitatin dhe Blonën. Ti japin ato emrat e fëmijëve. Na kallëzojnë kush janë. Ai ka marrë dikur familja që duhet a... Që a janë tont, ato dikun mora medalën, nëse janë. Kolegu im Nevri Ademi, realisht ne kemi folur gjatë për para se të zhvillonim këtë emision. Institucionet e Maqedoni i mësuan, pa dyshim, emrat e 4 fëmijëve dhe fëmijët janë rikthyer në familjet e tyre. Po, nuk u bë publik emrat, po, emrat e fëmijëve nuk janë bërë publike për mediat. Po, për mediat për shkak se ishin fëmijë. Domethënë se që të ruhet ajo, që të mos bëhen emrat publik, kjo ishte shkaku sepse emrat nuk u bën publike. Por edhe në pyetjen time se pse emrat nuk u bën publike, duke bashkëpunuar me kolegët e mi në Maqedoni, ende nuk dihet shkaku dhe arsyeja se pse ata fëmijë, domethënë kur u sollën në Maqedoni, njëherë nuk u pyetën se ku shkuan, si i morën. Domethënë nuk ka kështu lloj investigimi nga policia e Maqedonisë. Ndoshta janë bërë në vri, por nuk janë bërë publike. Besoj që policia e Maqedonisë së Veriut e ka bërë këtë punë. Konkretisht, unë edhe kontaktova me zëvendës ministrin për punë të brendshme, zotri Agim Nohiu, në Maqedoni. I kam dërguar pyetjet e mia dhe brenda kohës do të kemi edhe një përgjigje nga Ministria e Punëve të Brendshme e Maqedonisë se kur hyri Sadati, pse hyri në Maqedoni dhe si doli nga Maqedonia. Domethënë, kjo vazhdon të mbetet enigmë, por pse deri tash kjo nuk u diskutua? Pse deri tash, domethënë, nuk u pyet Sadati se çfarë bërin në Maqedoni? Erdhi vetëm për ato 4 fëmijë dhe cila herë ishte që vinte ajo? Nuk u zbulua, pse nuk u hojtua deri në fund, pasi ai dyshohet të paktën që ka rrëmbyer të tjerë fëmijë në Maqedoninë e Veriut, por edhe në Shqipëri. Pra ata fëmijë janë rikthyer logjikisht në familje, nuk janë bërë publik emrat dhe kuptohet arsyeja, por dyshohet që ai ka rrëmbyer të tjerë fëmijë Elton, që ne dyshojmë që mund të jetë edhe rëmbysi i Blona Matës, edhe rëmbysi i Mitatit. Por nëna e Blonës në një lidhje telefonike përpara disa ditëve më ka thënë se këtë person e një. Regjisi, lutem në këtë moment ta japim edhe një herë foton e Sadat Toskiç. Ky është Sadat Toskiç, një 40 vjeçar tashmë, i cili vuan dënimin në një burg të Kroacisë me një akuzë shumë të rëndë. Ka rëmbyer 4 fëmijë shqiptar nga Maqedonia e Veriut dhe dyshohet se ka rëmbyer edhe fëmijë të tjerë. Bukurie. Mirëmbrëmje dhe të gjithë nana të kemi suksese për familjet e tyre. Ky person është fytyrë e parë në fshatin e Gorrit. Duhet jemi të sigurt. Unë kuptoj që jeni nën dhe të dhëm shpirt, por duhet jemi të sigurt. Të themon të sigurt. Jemi të ftohtë në ato. Po. Se, domethënë, Kroacia ka lidhjet shumë të ngrohtë me fshatin e Gorrit, edhe Maqedoninja që flet maqedonisht për dur gjuhën që jetonim ne në fshatin Zapot, për shemb gjuhën e Gorrit. Dhe ky person është parë, unë s'po them s'pak mbi 2-3 herë në fshatin Argjost. Dhe ky mund të ketë lidhje shoqërie apo miqësore, po ki ka pas rrugë dalje, hyrje dalje në fshatrat e Gorrit. Ç'ki person që ky fytyrë e kam pa me sytë e mi. Në fshatin Argjost kam ndodhur me një darsëm kjo fytyrë apo po edhe atë ditë kur është marrë Bleona është parë kjo fytyrë. Ktu dua të ndalem bukurie. Ditën që Bleona është rrëmbyer. Po, e cilësojmë rrëmbyer pasi të gjithë dyshojmë që vajza u rrëmbyer atë ditë. Një person i veshur me të zeza, me kapuç, është ngjitur në mal. Po, në mal. Është dyshuar për një person tjetër, Begzimisa, i cili s'mund ketë lidhje fare në këtë histori dhe mund të jetë Sadati. Ky shtetas. Kjo do të thonë, mund të kenë të di lidhje në këtë mes se njëri thotë ishte një person të rrëmbi një fëmijë i gjatë me kapuçin në kokë rrugës kur ka marrë dhe tjetri i shoqën te pesë vajzat përsëri me kapuç dhe qenë të shkollën në shpinë. Dhe kjo të bën të dyshosh, sepse kush ka dhënë këtë dëshmi? Kjo sepse Kroacia dhe fshati Gorrës janë me vizë, do të thonë janë të lirë të kalojnë kufirin. Pa viza, po, pa viza, të kalojnë kufirin. E kuptoj, një pjesë e mirë e bashkëtarëve tuaj punojnë dhe jetojnë në Kroaci. Edhe për momentin sot ndodhe në Kroaci. Dhe kjo të bënd të dyshosh pa tjetër. Absolutisht, që të bënd të dyshosh, por... Edhe unë rrëtë parë si nanë një herë, bëjnë habin sigurin e shtetit, sepse 5 vajzat rinë të lira,
dhe nuk kanë pas asnjë, nuk po them spaktën torturë, se duhet të torturoshin patjetër, pas 3 ditë pa burgim dhe aspytje me tolerancë me tonë se urduk një fëmijë. Eltoni është marrë gjatë në vitin 2010 me historinë e Bleona Matës. Realisht, nuk u zbulua asgjë në vitin 2010, Elton për Bleonën. Në fakt, ne në atë periudhë kur kemi filluar që të mbulojmë të çështje, jemi angazhuar maksimalisht. Unë dikur punoja në një media tjetër dhe madje kam shkuar deri në Zapot për parë vendin edhe dinamikën se si mund të jetë kryer zhdukja e vajzës. Pasi gjithçka ka ndodhur mes 5 vajzave të tjera, të cilat kanë qenë kushërira të Bleonës dhe kushërira, halla, po ta shikosh terrenin dhe sot ai sa ditë mendon që si është e mundur që vajza të jetë zhdukurosa e ka propir dheri ose një person që një mirë zonën po. Dhe është afruar, ka marrë vajzën dhe është larguar në mënyrë blitz. Pra është afruar blitz. Çdo vajzat nuk mund ta kenë parë. Ose mund të ketë parë ose vajzat mund të kenë parë siluetën e këtij personi, por nuk e kanë njohur. Të kam përshtypjen Elton që 5 veta të ruajnë një sekret, kaq vite është e vështirë. Do kishte dalë ky sekret mes tyre 5 vajzave. Policia i ka vënë në përgjim këto 5 vajza në atë moment. Po sigurisht, po njëra ka qenë më afërt me Bleonën. Jo vetëm 5 vajzat që janë vënë në përgjim, me sa di unë është vënë në përgjim dhe zonja, është bërë ish bashorti. Gjithë familja. Gjithë familja, thuajse gjithë banorët që jetonin atë zonë, pasi edhe nga ana e policisë, por edhe prokurorisë, kjo çështje u mor si sfidë në atë kohë, o ta zbardhin çështjen ose kam. Madje 3 ditë apo një javë pasi u dha lajmi për zhdukjen e Bleona Matës, u hudh dhe një shumë financiare nga ana e policisë, diku te 100 milion lekë çdo informacion dhe sot kjo shumë ekziston, është ende në fuqi, pra për këtë që jep informacion për vendodhjen e vajzës, ai person që di diçka, në momentin që i tregon policis vajza ndodhet filan vend, automatikisht ky fond special kalon në llogarinë e informatorit. Madje në atë periudhë di një rast që një nga kushërinte e vajzës, i cili ka qenë banor i Zapotit, për shkak se policia vuri një shumë kaq të madhe për të marrë një informacion të tillë, u vetë ofruan pranë grupit e timor për të dhenë informacionin se ku ndodhet vajza. Dhe realisht, ky person ishte... Pra ka pasur një telefonat në atë ka pasur një telefonat. Dhe ka qenë kushuriri, dhe ka qenë kushuriri i Bleona Matës, i afrëmi familjes. I afrëmi familjes dhe ka thënë që unë e di vajzën vetëm i jepni 100 milionshin para. Dhe sa policia, dit pas zhdukjes ka ndodhur me prapërsisht? Dikute 2 javë pas zhdukjes, sepse e gjithë policia e shtetit, po edhe prokuroria, ma dje duhet të them që këse që është bërë yzmeti, pra puna, heti mori është bërë maksimalisht vetëm e vetëm për të zbardhë se ku shkoj vajza. Pasi nuk ka ndodhur në një herë në Shqipëri që grupe kriminale apo individ të caktuar të rëmbejmë vajzën dhe të zhduket pa lënë asë dhe një gjurë. Ka pasur raste sporadike kur merren fëmijët nga nana ose nga prindri, nga babai, të divorcuar dhe raportohen si rëmbime, po prapë është brenda trungut familjar, brenda gjinisë, brenda gjakut të vetë vajzën. Ndërsa rasti konkret ka qenë i pa precedent në Shqipëri, që të zhduket vajza në të lloj forme dhe në atë zonë, nuk ka bërë ndonjë vaki. Rastin konkret, personi është vetë ofruar në polici, ka thënë që unë e di vendodhjen e vajzës dhe policia dhe prokuroria kanë qenë të angazhuar dhe me shpresën që në vërtet po e gjejmë. Personi ka orientuar në zonën e liçenasit, në zonën e Korçës. Në Korç. Në Korç dhe së bashku me personin, një grup hetimor, prokuror dhe oficer të mirë policisë së shtetit kanë shkuar në atë periudhë, po flasim, pra 2 javë pas zhdukjes së Bleonës, kanë shkuar në zonën e liçenasit në Korç. Dhe atje kanë filluar dhe i kanë kërkuar informacion informatorit se ku është vajza. Kanë kryer disa kontrole në disa banesa ku personi ka orientuar dhe më pas personi ka thënë që gjithçka ka qenë një lojë e imja pasi kam dashur që të marr parat. Dhe imagjino, ai është kushuriri dhe kjo ka sjell
një tjetër dështim. Sigurisht që ka pas edhe kontrole të tjera, duke filluar në Kukës, në Has, në Thes, në Vlorë. Kam pas çdo informacion që ka Aty ku humbi vajza në Malin Pikëllim. Janë bërë kërkime intensive realisht. Absolutisht. Aty është pika zero. Aty mund të ndodhur gjithçka. Po aty janë aty jo vetëm policia ka kërkuar, po aty kanë kërkuar gazetarët, sepse e thashë edhe më parë, vetë gazetarët e morën dhe si sfidë. Unë ja u thashë pak më parë që ne në atë periudhë ku shkruan, pak në unë ku shkruaja, më duket se çdo shkrim që bëja, mendoja që të necme do gjendet vajza, do ta bëjmë një shkrim tjetër që gjendet Bleona. Sepse u impenjuan 15 shpinë Zapot. Të gjithë banorët e Zapotit aty filluan u hapën në zonën ku të gjithë, me gra, me burra, e gjithë zona është krehur, është lëvizur, çdo shkem, çdo gurë është lëvizur, vetëm që të... Çdo shkurë është kontrolluar, vetëm që të gjendet qoftë edhe një gjurmë, qoftë edhe një robë vajzës, qoftë edhe një atlete. Asnjë gjë. Nuk u gjet as edhe një fije floku. Prandaj them që të letë dyshoj që ajo është rrëmbyer. Nga një person që ka ardhur blic dhe është larguar blic. Sigurisht që është larguar duke kaluar matan kufirit ose në Kosovë ose në Maqedoni dhe unë dyshoj që personi mund ta ketë bërë këtë. Personi që Sadato Skiç. Po patjetër. Mund ta ketë bërë pasi duke qenë se vetë rrjedha logjike e mënyrës se si ai ka rrëmbyer fëmijët në Maqedoninë Veriore, pra katër raste në Maqedoninë Veriore. Po. Maqedonia Veriore po ta shohësh është në kufi me zonën e Zapotit. E kanë thënë edhe pak më parë rruga që të lidh Maqedoni, Kosovë, pra, Dragash, ka një hyrje dalje dhe personi mund të ketë hyrje dalje në këtë zonë, por këtë do ta verifikojmë në ditët në vazhdim nëse ka hyrë në Shqipëri apo jo dhe nga cila pikë kufitare ka hyrë. Ka hyrë në territorin shqiptar? Dhe do verifikohet nëse është ajo që thotë dhe zonja Nana e Bleonës, që nëse personi ka pasur miq në atë zonë, shok, kush rri, pasi kemi të bëjmë me ato që është zona e Gorës edhe kanë lidhje. Edhe flasin të njëjtën gjuhë. Flasin të njëjtën gjuhë, pra si minoritet kroat. Pastaj mund të jemi edhe gabim në këtë, por Jo, e qartë. Flasin të njëjtën gjuhë dhe kanë. Ki mund të ketë kaluar edhe kanë person nuk ka ardhur nëse vërtet Sadato Skiç është rrëmbyes i Bleonës, nuk ka ardhur rastësisht në atë fshat. Absolutisht. Do të thonë se ai ka një njohje. Ka një njohje, terrenin e ka studiuar dhe qëllimin e tij në kokë e ka zbatuar. Pra siç e ka zbatuar në Maqedoni, e ka zbatuar edhe në Shqipëri. Ky person rrëmben fëmijë për çfarë qëllimi e rrëmben? Ku i çon ta fëmijë, sepse po ta shohim është person që nuk ka një jetë familjare dhe diçka që mund të thotë. Pra, është një njerëz që i shet fëmijë kanibal do quhet ai. Ai është një grup i mirë organizuar, nuk është vetëm Sadati. Nuk është Sadati, Sadati është dora e parë. Dora e parë është shumë në zonën e Gorës. Ka jashtë masë lidhje me zonën e Gorës, sepse ai edhe se po ndërpres fjalën, më fal. Ai në qovë se nuk ka kalu në pikën kufitare morin që quemi ne Kosovë, pikë kufitare ka në Dragash, ka në Shishtavec, që ka lidhja, që edhe fshati Shishtavec se fletë të njëjtën gjumë kroate, ka lidhja në të gjitha psionet duganore që të futet ki Sadati, se ki ka lidhje shumë, sepse edhe gjuma, edhe vizat i kanë të lirë, edhe punët i kanë të hapur agranët, dhe ki mund të ketë një rrët të forë që jo të banë, pa është e qartë të dyshosh që ky person mund ta ketë një patjetër. Ky person realisht ka dalë vetëm përpara një jave që ne dyshojmë. Por ju historikisht në këtë studio keni akuzuar 5 vajzat, sidomos Çamilen. Ne e akuzoj pra, përsëri dhe nuk. Ne kemi pasur Çamilen jo fizikisht në këtë studio, kemi pasur zërin e saj dhe ka ngritur një akuzë të rëndë ndaj jush. Ju ka akuzuar se keni ju gisht në zhdukjen e Bleonës. E di nëna të vërtetën e Bleonës. Jo, asht turp ta dëgjoj dokush, sepse asnjëherë nana nuk i bën të keqen fëmijës së vet, por është ajo autori që e mori pa dijenin time dhe që i në mes të pillit dhe nuk mbajti përgjegjësi. Dhe ku është akuza ime si nën ndaj shtetit që nuk i akuzon, që unë e akuzoj Çamilen, nuk dyshoj, pra akuzoj se mori fëmijën tim pa dijenin time. Ka qenë personi i fundit që e mori nga fshati. Ajo e mori dhe ajo ishte e fundit me ta. Dhe Çamilja është një ignorant mbi gjitha që nuk ka vlerën e një femre një herë dhe të një nane që është bën nan. Se nuk ka shansë unë t'i ndalem kërkimit Bleonës dhe në vdekje. Bukurie, dhe të ta zbardhi të vërtetën, për që Amilja është autori që ka punu me lëvaj kokash, është tur, ajo thimën që t'ja bajnë vajzës gjagjajt. Bukurie. Turpi botës. Më thejë se atë ditë, kër është dukur Bleona Mata, u pa një person pa. Që unë gjitë në malë, me kapuç të zi, dhe një person tjetër që e priste në fshatin gjitur. Pa. Këto 5 vajza, kanë pak ta persona? Apo ka qenë dikush tjetër nga fshati që i pak ta persona. Pra, nga e mësove këtë informacion? Si, këtë person me kapuqe ka parë Gjvjera. Ishvjera, gjyshja e Bleonës. Gjyshja e Bleonës dhe
që është ngjitur mbas 5 vajzave dhe fshatarët e tjerë, kur erdhën policia, gjithë pa një personi gjatha, me kapuç në kokë, grente një fëmijë zvarre, qoj tek një makinë me gjama të zi, kur erdhën policia nga frika që po i marrin policia në pyetje, e anulun qertën, se të gjithë e kanë pa historinë e Bleonës. Pra, të gjithë gjith janë frikë nga policia për momentin. Atë ditë që është gjitur në mal, po, një person, i veshur me zeza me kapuç, që nuk e qenë ai rrëmbysi i Bleona Matës. Sa ka marrë Qamilja Bleonën, është ngjitur person me çantë në krah, çantë shkolle dhe kapuç në kokë. Jaldes, i njëti person dyshohet që mund këtë rrëmbyer dhe djalin tuaj Mitatin. Mitat Ibrahimi, një 7 vjeçar që u rrëmbyen nga një makinë bardh përpara oborrit të shtëpisë. E vërtet, thotë. E verdh? Korrigjoj. Okej, okay, makinë gjyre verdh. Jo, mirë. Ajo e verdh u shatitën, tha, tre herë na për fshat. Shifon, unë deta kam mësuar edhe nga falshet, po të ndërpres, se një makinë e verdh, në atë kohë, është shatitur disa herë na për fshat. Po. Edhe atë, kjo është mësuar nga bashkëfshatarët, që unë tani publikisht i lusë që të bashkunojnë me mua, sepse unë një ditë do të ngjitëm edhe deri në konjaret mesme për t'i pyetur se kush ishë me makinën, si duke i personi. Dhe më thëmë, shëtarët e kam parë një makinë të verdhë, e cila 2 ose 3 herë ka lëvizur me shpejtësit madhe në përfshat. Dhe konkretisht ka kaluar në përshtëpinë e Mitatit. Aje bardha ka konë aty në basë shpinë. Aje që më bëmë përshtypi është se pas një muaj që u zhduk Mitati në Maqedoninë e Veriut, është parë në një fshat afër me një person që e kishte lidhur fëmijën. Është bërë denoncimin policisë dhe askush nuk ka reaguar, ka patur dëshmitar. Jo, jo, për ata s'ka kërkush. Kush u dha këtë informacion? Që djalin e kishin parë? Lajmet, Alsati, Maqedoninë. Lajmet, sërish mediat publikojnë një, akoma një lajm më të rënd tron ditës dhe nuk bëhet asgjë. Unë do të bashkëpunoj edhe me kolegët e mi në televizionin Alsat, ku brenda kohës do i thirin telefon për këtë lajmin si e mësuan dhe çfarë, por unë dyshoj se Sadati, nëse është i dyshuar i rastit për kidnapimin e fëmijëve, Sadati dyshoj se Mitatin e ka marrë dhe një muaj e ka mbajtur Maqedoninë. Për të rëmbyrë Bleonën dhe për të marrë të ditë i qoj dikund. Pikrisht. Nuk ka mundur do të dali, e kuptoj, ka bërë rëmbimi, në është strehuar dikund në Maqedoninë. Nëse Sadati atëherë ishte në një pjesë kufitare ku në Maqedoninë, atëherë ai ka kaluar direkt, do me thënë, për të marrë Bleonën dhe për të quar këta të ditë dikund. Logikisht kjo është e kapshme. Realisht në Shqipëri, këtu në Tiranë, ka nisur tashmë hetimi, ne kemi siguruar këtë informacion nga burimet tona, ka nisur tashmë hetimi për të shtetas kroat Sedat Toskic. Ndërko, edhe unë jam lidhur me zvëns ministrin e punëve të brëndshme të Maqedonisë, Zotin Agim, i cili e mori gjithë materialin, ishte informuar për së vërtetës, dhe ai në ditën e vijim do na japi lëvizjet, hyrjet dhe daljet e këtij shtetasi kroat për të kuptuar kronologjinë e lëvizjeve të tij. Unë e falenderoj publikisht zëvendës ministrin Agim Nuhiu, i cili u gjen i gatshëm në çdo moment për të na ndihmuar në lidhje me rastin e Mitatit, por unë në vazhdim nuk do të ndalem, po, në një farë mënyrë ka për detyrë, por unë në vazhdim nuk do të ndalem së bashkëpunuari me policinë deri në fund për ta gjetur se pse nuk u fol për Mitatin. Pse nuk u fol? Cila ishte kronika e zezë e një ditë pas ose një ditë para se me u kidnapuar Mitati. Asnjëherë nuk u fol për Mitatin. Pse policia nuk bëri asnjë kërkim për Mitatin? Pse nuk i thiri mediat ku e keni parë këtë person të lidhur? Pse nuk e thiri televizionin Alsat ku e keni parë këtë, nëse e kanë gjuhë Alsatit, se unë se di kam këtë rast, ku e keni parë këtë fëmijë të lidhur? Ka qenë banorët e fshatit, dëshmitarët cilët kanë dhënë këtë informacion. Zonja Jaldes, edhe ne kemi bërë verifikime, investigime në Maqedoninë e Veriut. Përderisa kemi pranuar këtë rast, normalisht Desa Fion do bëj investigimin. Përpara disa kohësh, përpara se të humbisje djalin, keni patur një tragjedi në familjen tuaj. Një pjesëtar e keni humbur nga kjo jetë në sajtë një aksidenti. Po, keni kërkuar një dëm shpërblim, që normalisht e meritoni. Ju është marrë e keni marrë të dëm shpërblim. E keni kërkuar dhe për djalin, për Mitatin, i cili ka qenë në makinë dhe i ka pësuar dëme. E keni menduar në njëherë që mund jetë një hakmarrje? Jo, se kam pas Mitatin në atë aksident kur kena bo. Vajzën e kom pas. Pasi banorët e zonës, të paktën kontakte që kam patur unë me banorët e zonës të fshatit ku jetoni, të gjithë dyshojnë që Mitat Ibrahimi është rëmbyer nga personi që bëri aksident në familjen tuaj. Një person që është nga Shkupi. Po, që kena bo aksident. Pasi ju keni kërkuar me të drejtat e plota dëm shpërblimin për dëmin që u bëri ky person. Jo, pjati s'kena kërkuar. Nuk e keni menduar asnjëherë këtë version? Jo. Ato policia e kanë hitu e ata ma jos. Pra në momenti që Mitati u humbi... Jos, kena pare për ati... A e keni marrë dëmë shpërblimi? Jo, për ati... Po, që keni bë aksident? Jo, s'kena marrë. S'keni marrë dëmë shpërblimi? Jo, s'kena marrë në për...
u bëra këtë pyetje pasi janë zëra realisht që vinë nga fshati ku ju banoni, një fshat i vogël afër Shkupit. Po, mashtu ato me banorët që ne jemi lidhur, thonë si puna çamile si llafos, ne kemi marr opinionet për të mësuar, a dinin ata diçka për këtë gjë? Do ta nuk mendoj unë se do të gjithë e lidhin me këtë aksident, që ndoshta është një hakmarrje, rrëmbimi i fëmijës. Nuk besoj se ku do të çojë fëmijën atë. Po jo, skena marr. Marrja të strishet e fëmijës, e fundi fundit aksident ka qenë. Ajo ka ndodhur para Gravete vokon 2007. Ja, si po na qamile si la fosë pa lidhje. 3 vite para. 3 vite para. Okej, okay, regjian këtë moment do t'japi fotot e dy fëmijëve që ne kërkojmë të dashurmiq. Jemi në kërkim të Mitati Ibrahimit, ka qenë një 7-vjeçar, i cili u rrëmbyer përpara oborit të shtëpisë nga një makinë gjyre verdh në 19 mars të vitit kur edhe ajo u rëmbyë në fshatin, në malin pikëllim të fshatit Zapote në Kukës, në 10 maj, vetëm një muaj më pas, 2 muaj më pas, 22 maj të kërkojnë ndjes të vitit 2010. E shikoni në foto, është dhe personi që ne dyshojmë, Sadat Toskiç, i cili mund të jetë rëmbysi i këtyre dy fëmijëve. Jemi rikthyer në studio të dashur miq dhe jemi duke folur për historinë e Blona Matës, një 6-vjeçare që tashmë njihet nga gjithë kjo histori në Shqipëri. Të gjithë na pyesin çfarë po ndodh me Blona Matën, e cila u rrëmbye në 22 maj të 2010-s në Zapote. Edhe Mitati Ibrahimi, një 7-vjeçar, i cili dhe ai u rrëmbye përpara oborit të shtëpisë në fshatin e tij afër Shkupit të Maqedonisë së Veriut, vetëm 2 muaj përpara Bleonas. Realisht, redaksia e emisionit Pa Gjurmë është lidhur me institucionet, është pikërisht gazetari Imer Malçori, i cili ka nisur dhe ai kërkimet dhe letrat porosit, e ndjekim në këtë moment këtë material dhe rikthehemi në studio. Sot, ditën e martë, emisioni Pa Gjurmë i drejtohet drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit për të vërtetuar për shtetasin Sadat Toskiç, kroatin, nëse ka qenë ndonjëherë në Shqipëri apo jo. Të vërtetohet kjo nëpërmjet sistemit Teams. Ndërkohë, kjo është letra e parë që i drejtohet drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit. Në kohë bëmi nga ti për ta nisur. Gjithashtu, letra e dytë shkon për prokurorinë e përgjithshme të krimeve të rënda nëse ky person është nën hetim, që kemi një informacion të përgjithshëm për ta ezauruar në emisionin Pa Gjurmë, nëse personi Sadat Toskiç është nën hetim në prokuroria e përgjithshme e krimeve të rënda në Tiranë. Ne e dërgojmë sot me njëherë ditën e martë të dyja këto letra për me shpresën për të patur një përgjigje. Tentojmë të bëjmë një lidhje me përfaqësuesit e ambasadës shqiptare në Kroaci. Sot është ditë mërkurë, data 9:10 dhe ora 14:00. Do tentojmë të lidhemi me ta sërish nëpërmjet numrit të celularit. Shpresojmë të kemi një komunikim me ta. Është e disata herë që përpiqemi të lidhemi me përfaqësuesit e ambasadës shqiptare në Kroaci. Alo. Alo, përshëndetje. Si jeni, ju telefonoj nga emisioni Pa Gjurmë nga Report Televizion. Po, kemi një rast, bëhet fjalë për rastin e Bleona Matës, për të arrestuarin Sadat Toskiç, do na duhet një informacion për 4 fëmijët e tjerë të rëmbyer. A mund të kemi një ndim nga ana juaj, të pak të kemi identitetin e tyre? Shikon, pa tjetër, nëse ne mund të marim sigurisht. Ne do rritë telefonojmë sërisht, ju lutem që të kemi një lidhje dhe nga ana juaj, një ndim nga ana juaj. Po, pa tjetër, do plasë për konsumin. Faleminderit. Kalofshim mirë. Okay, pas disa tentativave, më në fund patëm një komunikim me përfaqësuesit e ambasadës shqiptare në Kroaci. Shpresojmë që tani realisht të kemi një ndim nga ana e tyre. Siç e pa të dashur miq, stafi i emisionit Pa Gjurmë është lidhur me prokurinë e krimeve të rënda, me policinë e shtetit, tashmë edhe me ambasadën tonë në Zagreb në Kroaci, me shpresën që të marrim informacion. Por ajo që mua më përshtypi elton është se mësova që dosja e Bleona Matës është pezulluar tashmë. Faktikisht dosja e zhdukjes së Bleona Matës është momentalisht është pezulluar, por nuk do të thotë që pezullimi i kësaj dosje do të thotë që është mbyllur një herë për gjithmonë. Në çdo informacion i ri, qoftë edhe ky informacion që ne po e servirim tani për publikun, por edhe informacione të tjera që mund të vinë në vazhdim, e hap këtë dosje. Nuk do të thotë që është e pozulluar. Momentalisht është dosja është në Kukës, në drejtorinë e policisë Kukës, pasi
ajo është detoria vendore që ka jurisdikcionin për të kryer hetime në Zapota dhe në të. Por edhe në një pjesë e ka dhe prokuroria e krimit të rënda, pasi kemi të bëjmë akuzën e rëmbimit, dhe është prokuroria e krimit të rënda ajo që heton ka kompetencën lëndore për të hetuar të këtë çështje. Duhet të theksoj që në 2010 janë mobilizuar gati 8 prokurorë, 8 efektiv të policisë së shtetit dhe 2 prokurorë vetëm e vetëm për të hetuar. Në maj të 2010, po, momentin që u rëmbyve vajza. Mars, diku në mars 2010. Në maj. Maj, në maj. Po në maj, në 2000, diku ka qenë data 8 apo 6 maj. Që është zhdukur 22 vajza. Maj është zhdukur vajza. Pas datës 22 maj janë vënë dispozicion. Se ka kaluar dhe shumë vite. Pakën si ka datat, e kuptoj. Dhe kanë qenë 8 oficer, nga më të mirët, pak nga sa i njohun, nga më të mirët policisë shtetit që kanë ndendur vetëm në Kukës për gati 3 muaj. Vetëm e vetëm për të lëvizur çdo kurs, siç e thashë më përpara, për të kontrolluar dhe verifikuar çdo person që mund të kishte indicie që dinte diçka apo fshinte diçka. Ju më thatë pak më para si është e mundur që 5 vajzat nuk janë thyrë gjatë gjithë saj kohë dhe mund të mbajnë një sekret ka gjatë, janë 5 veta, do dilte. Duhet të them që... Patu, shumë ndoj unë. Duhet të them që nëse unë në bindjen time si gazetar dhe që e kam ndjekur çështjen hapa sapi në atë kohë, kam përshtypjen se vajzat fshehin diçka. Të pesta, të pesta, edhe halla, sepse, edhe halla, sepse ato fshehin diçka dhe ato kanë bërë marrëveshjen e heshtjes, sepse nëse do të them, nëse ikën njëra, ato duhet ikën të pesta pasaj në burg. Nëse thyhet njëra, ato të pesta e falenderojm Eltonin. Ato e kanë bën vllaf, si flet njëra, flet tjetra. Pse nuk flet njëra ndrysh apo tjetra? Vajza ka qenë në shoqërinë e 5 vajzave, pra Bleona ka qenë është. Po të duket ashtu po. Madje në shoqërinë e hallës vet Çamiles. Çamiles. Po Çamilia është vajza xhaxhaj, po. Halla është tjetër, po. Dhe nuk kanë qenë në një distancë shumë të largët apo në një terren që të mos shiheshe nga njëra tjetra. Po. Terren dhe po pylli është lart. Ndërsa këto kanë qenë mes zonës së pyllit dhe zonës së fshatit që nuk kishte as pisha, as e gërësira, pra ishte një teren që shikoj si njerëzit nga një distancë e largët, jo e hafët si qishin këto. E gërësira nuk t'i hanë shapka, ta s'ku delin ko, kas roba, në këtë rast shtrojë, në qëfar rrethana është dukur Bleona. Pes vajzat e dinë dhe sepse pes vajzat kanë qenë në një teren të zbuluar dhe jo në një teren të mbuluar nga pylli. Kjo është kulmi. Kanë qenë në një teren, jo në një teren prua, po kanë qenë në një faqe mali që distanca e shikimit me sy të lirë shikoheshe. Mund ta shikosh njeriu shumë gjatë. Unë them, kam thënë edhe që atëherë, po edhe sot, dhe më shkriu bindja që ato fshehin diçka. Me vetë vetë paktin se nëse thyhet njëra, ato të pesta ikin seri. Po, veç me mbrojt ditën me hidh fajn mbi tjetrin. O të pesta në burg, o të pesta në liri. Siç po ndodh tani janë në liri. Po, ato po tishin në burg, ato do vajzat do kishte dalë sot. Fakti që ishim në kërkim të bjerës. Pastaj është apo s'është personi kroat? Po, do kishin treguar ato vet. Ato mbas edhe në mund mos e kenë njohur, ha. Sepse duke qenë se ai është kroat. Po mirë, veç ka ardhur siç e thash edhe më përpara që ka ardhur blic. Dhe është larguar blic, ato mund ta kem pas siluetën e tij vizuale me kapuç, me çantë, siç e tha dhe nëna e Bleonës, por nuk e kanë njohur. Dhe të ndodhura në këtë situatë, ose dikush ose janë friksuar e para, ose dikush mund të po hyn aludim ose pesë nga vajzat mund të ke pas një lidhje me lidhje intime me personin dhe nëse intime dhe nëse zbulohet kjo, zbulohet dhe zbulohet nëse zbulohet, thashë, po hynë aludim të, nëse zbulohet kjo lidhje, thyhet edhe Sadati, atëherë zbulohet komplet dinamika, rjedha e kësaj ngjarje dhe kësaj zhdukje. Kësaj ngjarje të rëndë. Mund të zhduket... Po, do të ndërpres, është kolegja ime nga Lamia, po e da. Nga sa u thamë lartë dhe ato që teksoj Elton Qyno, në fakt ne kemi vënë kontakt me ambasadorin tonë në Zagreb, Riza Polda. Po? A i është njohur me të gjithë këtë lajmë publikuar në Pa Gjurmë dhe ka qenë informuar sigurisht dhe na ka thënë se shumë shpejt do të ketë një përgjigje zyrtare, informacioni detajuar lidhur me shtetasin kroat Sadat Toskić. Kështu që ne jemi në pritje të kësaj përgjigje zyrtare që na është pohuar se do të vi shumë shpejt. E falenderoj ambasadorin tonë në Kroaci, i cili shumë shpejt do na sjellë një përgjigje zyrtare për këtë shtetas kroat Sadat Toskić, i cili është duke vuajtur dënimin në burg, në një burg të Kroacisë.
pasi ka rëmbyrë 4 fëmijë shqiptar nga Maqedonia e Veriut dhe dyshohet se ka rëmbyrë dhe fëmijë të tjerë që ne dyshojmë që mund të jetë dhe rëmbysi dashurmiqi i Bleona Matës dhe Mitati Ibrahimit nga Shkupi i Maqedonisë. Pra dosja mund të... po Elton, më falë që ndërpres. Dosja nga momenti madje edhe që sot mund të hapet kapaku dhe të fillojnë veprime hetimore. Kjo është gjithë. Unë kam mësuar që policia e shtetit tashmë ka nisur zyrtarisht hetimet për shtetasin Sadat Toskic, hyri dhe dalit e ti në Shqipëri. Policia nis në momentin se ne sot po japim një informacion dhe nga kjo informacion, policia nis mbledhjen ose vjeljen e operacionit operativ me qëllim verifikimin e çdo të dhënë nëse është diçka e vërtet apo jo. Por duhet të them që duke qenë se personi Sadati ka bërë 4 rëmbime në Maqedoni. Por edhe në Shqipëri këtu, unë mendoj si gazetar duhet të ngrihet një grup hetimor i përbashkët edhe me Maqedoninë, por edhe me Shqipërinë dhe të kryejnë hetime paralele nga të dyja anët e kufirit, qoftë këtë, qoftë andaj, dhe të verifikohet çdo e dhënë për këtë person. E para, e dyta, nuk e di në Maqedoninë a është hap njëherë një proces hetimor për të verifikuar, domethënë çështja e Mitatit. Nëse në Shqipëri ka një proces dhe deri tani ai paska shkuar deri në shkallë që të mbyllet për momentalisht, në Maqedoni u hap një proces i tillë hetimor. Kjo ende vazhdon të ngjelet. Duhet të hapet. Pasi kemi të bëjmë me një person serial që grabit fëmijët, rrëmben fëmijët. Nëse pikërisht për këtë them duhet të hapet. Janë gjetur në Kroaci dhe janë kthyer te shtëpia e tyre, siç u zotë që janë kthyer. Rasti i Bleonës nuk është kthyer sot tek sajtë dhe nuk duket edhe rasti i Mitatit. Edhe rasti i Mitatit. Ende në shtëpinë. Kemi të bëjmë një person që bën rrëmbime. Ka bër rrëmbime të fëmijëve të varfra, të thella të Ballkanit, në shtetet e Ballkanit. Dhe pikërisht edhe shu si ka shkuar nëpër fshatrat më të mëdha. Pikërisht në Shqipëri dhe në Maqedoni. Këtë do të thotë se kemi të bëjmë për mos tharë gjurmë një person serial të rrëmbimit që bën kryen vetëm rrëmbimin e fëmijëve të mitur. Duhet të hapet një hetim i gjerë, jo vetëm në Shqipëri siç është rasti konkret, por edhe në Maqedoninë e Veriut. Por edhe në Kroaci, ju thoni që është dënuar. Është dënuar në Kroaci, por nuk e ka të vështirë ka shteti jon që të lidhet me institucionet në Zagreb për ta verifikuar. Shiko, tani nuk mund të shkosh në qoftë se je institucion. Nuk mund të shkosh në Kroaci dhe ti thosh dua të marr në pyetje sa detën Toskic. Këtu do kryhet gjithë procedura ligjore që parashikon dhe ligji. Që do të thotë, në momentin që policia po kryen verifikime tashmë, sa herë ka hyrë në Shqipëri ky person? Kjo është e rëndësishme. Me cilin është takuar? A ka lidhje miqësie farefisnore, shoqërore në zonën e Zapotit? Pra të gjithë kjo punë kryhet nëpërmjet një kreerje dhe informacioni operativ. Uroj dhe në momentin që të dhënat konfirmojnë diçka, atëherë fillojnë hetime dhe nëpërmjet një letërporosie prokurorët shqiptar. E kuptoj. I kërkojnë informacion autoriteteve kroate për këtë person qoftë, por unë shpresoj që prokurorët shqiptar njërën për para të udhëtojnë drejt Kroacis dhe për të marrë në pyetje këtë person. Është hedhur pista këtu në redaksin e emisionit Pa Gjurmë nga telefonatat që presin gazetaret e mia se realisht jeni akuzuar dhe ju zonja Bukurie dhe unë jam e sinqert në gjithçka që them në këtë transmetim. Jeni akuzuar dhe ju, por është akuzuar rënd edhe babai i Bleona Matës, Zamir Mata, të cilët pas humbjes së Bleonës ju u divorcuat, ai ka nisur një jetë së re, i cili nuk e kërkoi asnjëherë vajzën e tij. Ata duhet verifikohen nga shteti. Pse mos verifikohet? Ne pas pak do të lidhemi me Qamil Matën, me ish vjerin tuaj, me Zenelin, më fal, me Zenel Matën, ish vjerin e zonjës Bukurie apo gjyshin e Bleonës, i cili do na japë dhe informacione ku ndodhet djali i tij, pse nuk ka interes të kërkoj Bleona Matën, të gjithë na i bëjnë këtë pyetje. Mos kërkoj fëmijën, divorcet ndodhen ku do fëmijët kërkoti përbashkët. Se po t'u kërkoj ke fëmijët përbashkët, fuqia do ishte me anë. A ju largua me njërë nga Shqipëria, në momenti që Bleona humbi? Rrugve pikrish, nuk ka se ka në jetë pare kush e di maramen, se rrugve katastrofe ka jetën. Nuk më në gjë, jetë ati nuk më përqenë kër nuk ka dhimbjen e fëmijës, kër nuk ka një dhimbje shpirtërore, kër nuk ka një dhimbje gjatë. Në periodën kër është dubur, Bleona i ka qenë një shtetit, në Maqedoni. Në Maqedoni, pra nuk ka qenë babai biologjik prezent, ka qenë vetëm nëna dhe gjyshi. Shumë lidhje me Maqedoninë kjo, domethënë çdo çështje që përmendet, të lë të dyshosh. Të lë të dyshosh. Në periudhë ai është dyshuar faktikisht. Është dyshuar. Është dyshuar në periudhë pasi ka qenë indiferent ndaj rastit, sot ai sa ditë ai vazhdon të jetë indiferent. Më njoftoi fillimisht
ka dalë shpesh në media me zonjën, duke bërë kërkime, duke ndjekur, plus edhe gjyshit, ma dje gjyshit në fillim nga në qenë predispozuar për të gjithë në vajzën se sa babaj. Në të lidhje telefonike, përshëndetje Zdenel. Le të ngrejmë pak audion. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike dhe besoj që je duke na ndjekur live. Jemi në kërkim të mbesës tuaj, Blona Mata. Shumë faleminderit. Zdenel, pyetja e parë që dua të bëj është ku ndodhet djali juaj? Ku jeton babai Blona Matës? A është në Kroaci. Jeton në Kroaci? Po. Për sa kohë jeton në Kroaci? Po gati një vit, gati, që është aty. Gati një vit, një vit. Me çfarë merret djali juaj në Kroaci? Me ndërtimin, kuptohet. Ka nisur një jetë të re? Është vetëm atje, ajo. Është vetëm, është familjen e kanë Tiranë. Do të thënë atë punon. Ne mbrëmjen e sot me po flasim për një shtetas kroat me emrin Sadat Toskić, 40 vjeç, i cili vua ndënimin në një burg të Kroacisë pasi ka rrëmbyer 4 fëmijë shqiptar dhe dyshohet që mund të jetë edhe rrëmbysi i Blona Matës. Unë nuk dua ta akuzoj, po më lë të dyshoj që edhe babai i Blona Matës momentalisht ndodhet në Kroaci. Po. Ju si gjysh, po, ku dyshoni? Kush mund të ketë gisht në zhdukjen e mbesës tuaj? Po ku ta di unë, po ta dija se kush do të kishte gisht dhe në të rejtë dhe zhjith problemin, po. Por bashkëshortja juaj ka konfirmuar që ka para të ditë një person të veshur me të zeza, me kapuç, që është ngjitur në mal, që ne dyshojmë që mund të jetë dhe Sadat Toskić. Pa, jo, është ngjitur në mal pas 5 vajzave, më thot zonja Bukurie, po? Po. Ajo ka pa nga spina, kështu që s'ka nuk e ka pa në fytyrë se fytyra e ka pa të mbuluar, kështu që po halla, vajza juaj, çfarë deklaroi? Si humbi vajza në mal? Vajza juaj çfarë ju ka thën? Pi pikrisht gjithashtu që ndron gjithë ajo skenari i humbjes atje që ndron 5 vajza. Po. Rreth për çfarë ka jo në mes ka qëndru. Edhe vajza ka humbur. Ta përpi dheu. Pes vajza për qarë Bleonës dhe Bleona të humbasi. Qasë temi? Po nuk e folu me vajzën, zoti Zdenel? Nuk e folu me vajzën të ndërë? Jo një herë, po 500 herë. Qfar të deklaroj, vajza? Halla e Bleonës, qfar deklaroj? Po, e ka shku me këthi lopët 500 metra lërë ka shku, vajzën e ka nga në tej. Po? Edhe kur është këthi se ka gjithë. O, Qamilja ka marru punët, moj. O, si zotin një Qamilja din ku është. Vazhdo të dyshoj, ishë nusja juaj, zonja Bukurie, për Qamilen. Njërën prej 5 vajzave, e cila mund këtë gisht në zhdukjen e Blona Matës. Ju i keni pjesë të gjaku, të familje suaj. Keni shkuar në njërë familje e Qamile Matës, apo të flisti me papajin e saj me zotin pasuri. Po, më kam pol, 500 e kam pol. Jo njëherë, pa, asin nuk i deli zotë saj punë. Po me djalin tuaj keni folur, pse nuk i intereson më vajza e ti Blona Mata? Është e humbur, mund t'jetë rëmbyer. Me Zamirin? Po, me Zamirin. Me Zamirin, kemi prishë sapër që atere, pse nuk keni njoftu? Pra, ju nuk keni kontakte me djalin, po më thuaj? Nuk kena, s'kam ka 5 vjetë. Pse i ke shkuputur kontaktet me djalit? Kush ka qenë? Pikrish tu ka qenë një gatresa se... Po? Kur erdi atë të mesër, men... Ne nuk e njoftum që ka humbur vajza. Po? Gjithmonë me atë mendimin që do i gjejmë, nuk është të ballaki. Pse s'keni njoftu e bërë sot filloje? Që ati fillon edhe masa të marruaj puna me te. Pra në momenti që a i mësoj se vajza e ti kështë humbur, ka pa të ratë mbetje dhe... Kur erdi natër nga Maqedonia, po? I rruga të rruma të pse nuk keni njoftu muhe, dhe nuk filloja e nga të jetë. E kam thënë dhe vazhdoj të atëm publikisht, që nuk dua të akuzoj asë njëri, por në basë të telefonatave që presin, persona që na marrin anonim, edhe nga zona juaj, nga fshati Zabot, mund t'jen edhe bashkëfshatarë tuaj, por edhe pjesë e gjakut e familjes. Dyshohet që mund t'ket gisht në zhdukje djali juaj, Zamiri. Ja, në gjë, unë jam plus 100% bindur, po? Që aji nuk ka, jo, gisht nuk ka, por aji që atere asë i stresuar komplet. Asë i stresuar, për nuk ka gjithë, absolutisht, ti që e këmë nëndimin.
Edhe unë nuk bazohet këtë gjë. Gjithsesi, është akuzuar edhe ish nusja e djalit tuaj, pra mund të ketë gisht edhe vetë zonja Bukurie, zhdukjen e vajzës. Edhe këtë nuk mund ta besoj prap. Do atë jem transparente, po mund të besoj. Po. Prap nuk mund ta besoj atë se atë. Edhe pula që atë pul. Atëre gishtin ta drejtojmë tek 5 vajzat. Gishtin ta drejtojmë te vajza juaj, zoti Zenel. Po çfarë them ato? Unë të rësit e kam të fanë edhe gjithmonë. Unë s'kam besim ma të këmisha ime, ma. S'kam besim të këmisha ime, të kamilja. E kuptoj, nuk kam besim të këmisha ime dhe jo të... Kjo, me këtë fjali, na le të kuptojmë shumë gjëra. Unë uroj që të gjendet mbesa juaj sa më shpejt, të zbulohet kjo e vërtet. Jini një nga personat që na kontaktoni shpesh në redaksi dhe pyesni për mbesën tuaj Bleonën. Uroj, uroj Zenel që të kemi lajme të mira. Të falenderoj. Ju thot, uroni, unë shpesoj 100% të ju që do bëni diçka. Ju falenderoj. Ju falenderoj për ju. Natën e mirë. Urime për me që natën e mirë. Ju falenderoj. Elton, e dëgjua fjalin e fundit, nuk i besoj asë këmishës time, kur i thash, atëre të dyshojnë të kë mes vajzat. Nuk kam nevojt të dëgjoj zotrinë, nuk sepse të thash që nuk fillim. Absolutisht. E kemi ndjekur, personat i kemi takuar që atëhera, dhe më thonë, në është bërë një kërkim kolosal për atë çështje. Edhe nga do që shkonin informatorin, nga do që vinin hetimet, edhe nga do që vinin dhe njerëzit denonconin apo shkruanin gazetarët, i gjithë misteri fshihet tek ajo playa e Malore ku ishin 5 vajzat. Ai e tha, vajza e vogël ka qenë mes 5 vajzave. Mes 5 vajzave. Ka qenë unë mes. Ajo ka qenë më e vogla mes 5 vajzave. Si vend qendrimi, ajo ka qenë unë mes. Tani si u zhduk? Kush është zhduku? Mirë, thot Elton, po të merr kenjona, do shkosh në radhë tut kata dhe do ta gjesh në person kurse ato nuk janë marrë asnjëherë. Ato nuk janë marrë asnjëherë. Nuk u morën asnjëherë, nuk pyetë se janë marrë apo jo. Nuk pyetë, jo që janë marrë ato. Burgim nuk 3 ditë nuk i kanë bërë se 24 orë nuk i kanë. Aty është bërë edhe hetimi është ndaj tyre është bërë edhe në formën e presionit me qëllime vetëm për t'i thyer apo për t'i marrë qoftë edhe një fjalë. Psikologjik për të mësuar të vërtetë. Presion psikologjik gjithmonë. Dhe sërish nuk është arritur as edhe një gjë. Pa rezultat kanë qenë gjithë hetimet në të pesta vajzat që janë kryer. Mbaj mend që ato janë thirrur gati javë për javë në prokurinë e krimit të rënda dhe javë për javë nuk ka dalë as edhe një rezultat. Ke shkuar ndonjëherë të marrësh dosjen e vajzës? Po. Njëherë shkojmë në te një rast tjetër që doli ai rrëmbysi, po. Jarova emrin aty. Bekzim Isa. Bezim Isa. Bashkuam gjithë shpresum që ky mund ta ketë bërë dhe filluan ta shtrydhnin këtë person. Po. Thonjë, ka qenë ndaja e tij në këtë studio që është përballë me zonjën Bukurie dhe sërish nuk do të bëjë historinë përballë me KND, sepse jam nën dhe jam e drejtë dhe të jetë lumtur ai fëmijë. Le ta mbaroj. Pastaj shkuam tek ushëriri i personit që i çovi grupin e timore që e çovi në liçenas. Dhe nuk dolës, tjetër skandal, ai donë më jepni 100 milionë lek vetëm për gënjyer, e kupton? Kushuriri Bleona Matës. Tash po shkojmë në për lek. Po shkojmë në Kroaci. Për lek mo që kanë bërë 5 vaja. Dhe sërish nuk po janë hedhur disa hapa para, por gjithë misteri është aty. Kanë pjesë anonim, por ajo është pika 0. Ajo është pika 0, ngando që hapen hetimet, pika 0 janë te 5 vajzat. Nëse thyhet një nga këto të pesta, do të vajza zbulohet, në mos zbulohet, krijohet një dinamik. Është pra hapet një shteg tjetër hetimi dhe shkohet pak më larg. Ndërsa sot ne hapim shtegje hetimi dhe nuk shkojmë as gjikundin, sërish ngelemi te 5 vajza. Po, aty është. Aty ngelet të gjithë. Vërtet. Dhe është e rëndë. E thashtë, të ka playa Malore, ku 5 vajzat kanë qenë të përhapura të playa Malore, një distancë 50 deri 100 metra largësimi një atjene. Vajza e vogël, Bleona ka qenë në mes të këtyre. Ku është duk vajzat? A je pa fashmja, pëvuan të një. Në periodë ishte pëvuan të shumë dhe mund të kënë ngrën e gërësirat. Absolutisht, edhe si kur të kënë ndodhë, në falcë është dhe nëna, të kënë ngrën vajzën, mishin e vajzës. Po nuk mund të kenë ngrënë akletet, robat, e këtira. Do jetë gjithur një gjurë, do jetë gjithur një gjurë. Aja është planë përgatitur. Dosin e kërkuar në njërë dosin e vajzës? Po, pa tjetër. E ke marrë në dorë? Jo. Se nuk e ke marrë? Jo, më thanë, shkova të kë prokurorie e Kuksit, më thanë, e kanë krimet të randa. Dhe telefonova krimet të randa, nuk mund të japim kretë dosin e Bleonës, se disa sekrete mund të imbajmë në si shtetu, dhe absolutisht. Jo, do të shkoj ta kërkoj përsëri dhe ta rihapi çështën. Ka të drejtë, nëna të marrit patjetër që me kodin e ri të procedurës penale. Groja është rast konkret është e dëmtuar. Pa le dëmtuar e procedimit penal. Po sepse i ka humbur vajzën me një avokat. Patjetër. Mund të drejtoheni prokurorisë me një kërkesë për të tërhequr këtë dosje. Për të tërhequr
dosjen qoftë edhe vendimin e pezullimit dhe për të parë se çfarë veprime shëtimore janë kryer atje. Pasi një veprim hetimor mund mos jetë kryer dhe juve mund t'i sugjeroni, pra ju mund të bëni një pjesë hetimi paralel edhe me prokurorin. Pasi kodi i procedurës, siç e thashëm më parë, ju lejon po, me ndihmën edhe me një avokati pasi të këshilloni edhe duke u bazuar. Në unë nga burimet që kemi, burimet tona nga pagjurën, kemi mësuar tashmë që policia e shtetit ka nisur hetimet për Sadat Toskiç. Besoj që kjo dosje do rihapet tek prokuroria e krimeve të rënda. Patjetër. Besoj që prokurori çështjes tashmë ka marrë një letër porosin nga redaksia e pagjurën nga Report TV. Odeta, jemi në kushte. Është shumë e rëndësishme të verifikojnë në sistemin tim syrit të dalit, nëse në maj të 2010-s ky shtetas kroat ka hyrë në territorin e Shqipërisë, atëherë të bën të dyshosh ai është rrëmbysi Blauna Matës. Le të sqaroj se si është procedura dhe ku është gjendja. Jemi në kushtet kur ne si media e kemi denoncuar disa herë të rast dhe kemi dhe një trajektor dhe një dinamik se si ky person ka rëmbyrë fëmija ty dhe në të njëtën periud ka rëmbyrë dhe një fëmija tjetër në Shqipëri që është Blauna Matë. Ne kemi dhe në, kemi bërë detyrën tonë, pak në ajtë sa kemi konstatuar, sa kemi hullumtuar dhe gjetur informacion. Ta shi është detyre policisë dhe organeve jetimore, duke përfshirë nga policia e shtetit, shërbimi informativ kombëtar, prokurorisë krime të rënda, për të verifikuar dhe për të kryer një punë operative. Ajo që më bëri përshtypje ishte kolegu im. Nëse ka një gjë të vërtet. Po, mbaroj fjalën e ton, po. Në të gjitha ato që kemi thënë ne, sigurisht që të vërteta kanë qenë, policia tashmë ka nisur një hetim operativ për të marrë informacion mbi këtë person, nëse ka hyrë në Shqipëri, nëse ka hyrë në Shqipëri me kë ka pas kontakte. Duhet krijuar një marrëdhënie kontakti në Kroaci, çfarë numrash ka patur në Kroaci, a ka pasur me këto numra thirrje telefonike në Shqipëri me këto persona, duhet të identifikohen. Pra duhet të identifikohen këta persona dhe të merren në pyetje që për çfarë je telefonuar nga filani. A e njeh filanin, çfarë rrethana, a jeni takuar në Shqipëri. Pra të krijohet një profil identikit për këtë person, nëse ka qenë në Shqipëri. Mua më ri përshtypi ishte nga kolegu im. Dhe pas do jetë pasaj periudha që një grup hetimor, thashë edhe përpara, të shkojë në Kroaci dhe të fillojë marrë në pyetje një për një dhe rast për rast të këtij personi. Për të mësuar emrat e fëmijëve të tjerë, nuk të mund të marrë gjë. Por të mos e bëjmë vetëm shqiptar, por të bëhet me një grup hetimor më zonë. Edhe Maqedonia e Veriut në bashkëpunim. Kemi katër raste, kemi katër raste në Maqedoni, kemi edhe rastin në Shqipëri, të Blauna Matës, dhe rasti konkret Mitat Ibrahimi. Po bëjnë 10 që nuk është gjetur vajza. I cili dhe ai u rëmbyë për para oborit të Shqipëri, të shtëpisë të ti në 19 mars të vitit 2010. Në vrim, hodhe një pistë këtu, besojnë që nuk mund ta kishtë verifikuar, ose ndoshta të verifikuar, që dyshoj që Sadat Toskiç ka rëmbyër fillimisht në 19 mars të vitit 2010 Mitatin, e ka mbajtur një muaj brënda teritorit të Maqedonisë së Veriut, pasi s'ka patur dot mundësi të dali dhe më pas ka bër daljen duke rrëmbyer dhe Blonën në maj, 22 maj dhe më pas fëmijët mund t'i dërguar në Kroaci, ku destinacioni nuk dihet realisht se ku do po, shkoni këta fëmijë. Shif, ne këtë do e verifikojmë pas disa ditësh kur edhe Ministria e Punëve të Brendshme në Maqedoni do të na dërgojë një përgjigje duke na thënë se kur hyri dhe kur doli nga Maqedonia. Nëse Sadat Toskiç hyri nga Maqedonia më 18 mars, ta them kështu më konkretisht, ose më përpara datës 19 mars, dhe doli me njëherë pas 19 marsit, atëherë ku e la fëmijën, nëse e ka marraj, do me thënë, nëse ka hyrë në Shqipëri, atëherë e ka marrë Bleonë dhe qëfar mund të kjetë bëtë. Do me thënë, është pika më e mirë e referimit kur Shqipëria, kur Shqipëria dhe Maqedonia do të nxjerrin listën se kur hyri Sadat Toskiç dhe kur doli. Kjo do me thënë, do na jep neve gazetarve shumë pista kërkimi. E kuptoj, ne nuk e dim në çfarë forme mund të kenë dalë fëmijët nga territori. Unë nuk e di nëse nëna e Mitatit ka kërkuar dosje nga policia ndonjëherë. A ke shku në polici të thush deri ku ka arrit rasti? A ke avokat të tëndin për rastin e Mitatit? Ja, nuk ju keni përthjesht një denoncim në polici? Keni vazhduar? Keni vazhduar më? Keni vazhduar. Po, hala, s'kena përgjigje. Thëllën e ke pas avokat në atë kohë? Pak rëndësi ka jemi avokatit. Keni pas një avokat. Mbi gjitha... Kjo dosje është pezulluar, si dosja e Blauna në sun Shqipëri, apo vazhdon tjetë e hapur në Maqedoni? Hajdin, në regull, në pak rëndësi ka emri, a ke shku në polici të thush ku ka mri rasti? Po, kena shku. Dhe? Po, kur qas? Sot në 2019, në dosja është e pezulluar si dosja e Blaunës, këtu në Shqipëri, apo vazhdon tjetë e hapur? Vazhdon të jetohet për rastin e djalit tuaj. Keni informacion? Jo, informacion s'kena, se alas ka... Ju vetë si nëndë, qëfar dyshoni? Dyshoni që mund tjetë vërtet, kështet as kroat që mund këtë
gisht në rëmbimin e djalit tuaj? Po, masi ato që po shifën që i kanë lajmërua vet. Lajmet pas i kanë qitë vet. Ju këtë person nuk e keni parë asnjëherë në fshatin tuaj? Jo, nëse kena pa. Nuk e njini si fityr. Por disa nga banorët e njohin. Disa nga banorët e njohin, e kam parë si fityr. Dhe në ditën e vazhdim kur kthehem unë në Maqedoni do shkojnë në Konjare për të pyetur banorët. Tashmë do nisin hetimet intensive edhe nga institucionet. Këtu në Shqipëri dhe në Maqedoni. Unë publikisht bëj thirrje, domethënë Ministrisë së Punëve të Brendshme të Maqedonisë që të më jap përkrahje për të investiguar çështjen mbi gjithë. Zot ministrit, zoti Tagim. Konkretisht zoti Tagim. Se lidhur dhe ne para ditën e sotme. Falenderoj nga zemra, është i gatshëm të na ndihmoj. Mbi gjithasi the ka punë. Por të më jep një mbështetje dhe sa më shpejt jetë mundur ta nxjerrin atë pjesën se kur hyri dhe kur doli sa Toskiç. Kjo më duhet më shumë se gjithçka tjetër. Ne ndiqim nga kudo Eltoni, shkoj që duke çatuar, ka ndonjë mesazh i rëndësishëm, zakonisht të vinë, ke plot njohje dhe të japin informacion. Ka diçka për Bleonën? Thjesht. Apo mos ta themi? Mos ta themi sepse ato që më vijnë mua nuk dua t'i bëjmë. Mos i bëjmë publike. Tani për tani, pastaj. Urojt janë lajme të mira, urojt janë lajme të mira që institucionet tashmë ta marrin seriozisht dhe të nisin hetimet. Vetëm do shtoja diçka që. Po, inshallah për ne. Nëse është person kroat që mund të ketë kryer. Tek ai dyshojmë. Gushtohet tashmë gjeografia, harta e gjeografisë dhe ngelemi në Kroaci, te kjo pistë jemi. Paktën të gjithë kërkimet edhe qarku është mbyllur te ky person. Ky person është i arrestuar. Katër fëmijë që i ka marrë, është lajmi i mirë që katër fëmijë që i ka marrë në Maqedoni janë gjetur të gjallë dhe janë kthyer. Janë rikthyer në familje. Përkatëse, shpresoj. Është kapur në flagrancë. Dhe kam bindjen time që edhe Bleona Mata, nëse është rrëmbyer nga ky person, është gjallë dhe nuk ka s'ka asnjë arsye pse duhet të vritej pas. E ka shitur për birësim? Mund ta kesh shitur për birësim. Mund t'jesh shfrytëzuar, ne nuk e dim. Kush ishte qëllimi? Odeta, për çfarë mund të çfarë mund ta kesh një fëmijë? Për çfarë mund të ka rëndësi? Ka legjenda urbane, un them janë legjenda urbane, por shpesh dyshohet për çfarë mund të trafik organesh. Edhe pse janë legjenda urbane, nuk i besoj. Kristo, Odeta, një fëmijë 6 vjeç e vetmja mënyrë për ta shfrytëzuar është lypja. Po. Për se skes për shfarë që zonë, për punë të detyruar, për birësim, që mund të asheshë. Mund të asheshë, vetëm kaq. Jo, për birësim, po t'jemi edhe pak me këmë në tokë. Një familja, një qikë që nuk jo s'jel një jetë fëmi, nëse do të birësoj një fëmi, nuk kapë se i birësoj në moshën 6 vjeçare dhe një fëmi të rëmbyer. Elton, unë personalisht, nëse dua të birësoj një fëmi, dua të birësoj me dokumentat të regullta dhe nuk kam se i birësoj në moshën 6 vjeç. Është moshë e madhe për birësim. Flasim për një zonë, Odeta, flasim për një zonë që ka marrëdhënie. Një zonë që ka marrëdhënie me Kroacinë, dhe vetë babai ndodhet në Kroaci. Vetë babai ndodhet në Kroaci. Duke qenë se ka një marrëdhënie. Babai, të ditë gjallëllartin ndodhen gjallëllarë. Pra, gjysmë fisit nga anë të babai ndodhet në Kroaci. Edhe vetë babai Leona Matos ndodhet në Kroaci. Unë i bëj thirrje. Më lejo ti bëj një thirrje, sepse ndiqemi në Kroaci, kanë qenë shumë shqiptar që jetojnë në Kroaci që na kanë marrë në telefon dhe janë të gatshëm të na ndihmojnë për rastin e Leona Matos. Unë i falenderoj nga zemra që duan ndihmojnë edhe rastin e Mitat Ibrahimit, por tashmë do ta marrin institucionet në dorë këtë situatë për ta verifikuar deri në fund. I bëj thirrje. Babai të Bleona Matës, besoj që jam e sigurt, do na ndjeki mos live mbrëmjen e sotme në kanalin tonë në YouTube pa gjurmë, do ta mësoj këtë historik, këtë emision që ne po bëjmë mbrëmjen e sotme dhe un kam emocione realisht ku flas për Bleona Matën. Ju uroj që të kontaktoj, të lidhet me emisionin pa gjurmë, nuk e akuzojmë, vetëm të dëgjojmë njerëzërin e babait të Bleona Matës dhe pse nuk ka më interes për vajzën e tij, pasi thuhet që ka deklaruar në policinë e Kuksit që nuk është vajza ime. Të paktën kjo është një deklaratë që ka dhënë Mirë Mata për vajzën e tij Bleona Mata. Kjo është një mbase është edhe një deklaratë ose justifikon ose edhe thën sepse familja Mata është përfshirë në një konflikt që zonja është divorcuar, me hallën nuk flasën me Qamilen. Babai nuk flet me djalin. Pra, këta janë në një situatë që këta të gjithë kanë abandonuar njëri tjetrin pas kësaj ngjarje. Pra nga një familje e bashkuar, ta filluan dhe abandonuan njëri tjetërin. Edhe deklaratën që jep aje, jep në formë presioni, në shenjat marje për zonjën bukurie. Pa lidhje. Dhe kjo është e rëndë. Pra nuk është deklarata e logjikshme. Po ikë më pa e nuk ka vlija njërzore, nuk ja merë kush për bazë, psikopatit. Ajo që mam ka preku në këtë histori, është Qamilja. Ne kemi bërë të pa mundur të lidhemi me Qamilen. Vaja flet. Dua të bëj një pyetje. Dhe Qamilja ka akuzuar. Po s'ka që përna duhet me... Dua të bëj një pyetje. Në qëfar rrethana janë gjetur 4 fëmijët Maqedonas në Kroaci?
Pra janë gjetur, janë gjetur në rrugë. Sekrete me si. Nëse janë gjetur në rrugë atë. Sipas mediave do ta them unë. Personi rrëmbente fëmijë dhe çrëzonte për lypje. Po, në rrugë. Pyetje parë. Nëse janë gjetur në ka informacion në detaj nga media, ato detaj. Jo. Nëse janë gjetur në hotele apo vende të ndryshme, mund të çrëzuar për më fal për shprehjen e marrëdhënies seksuale. Pra ka lloj-lloj diversione që mund të ngrihen në këtë çështje, por nuk e dim nëse kemi të bëjmë me një pedofil realisht, ne nuk e dim. Është dhe kjo pastaj. Është dhe kjo pistë, por që ajo që ne dim dhe jemi të sigurt, fëmijët janë kthyer shëndoshë mirë në familje, janë ruajtur sekrete mes institucioneve të Maqedonisë së Veriut dhe Kroacisë, në lidhje me identitetin e këtyre katër fëmijëve të rrëmbyer. Në çfarë rrethana janë gjetur, nuk janë zbuluar nëpër media. Por thjesht thuhet që shkapu në flagrancë Sadat Toskiç, i cili kishte rrëmbyer katër fëmijë shqiptar nga Maqedonia e Veriut. Ajo që bën përshtypje dhe bëre mirë koleg që ma kujtove, është zonja Sanja Krishto. Krishto, një 35 vjeçare e cila ka qenë bashkëpunëtore në këtë grup të mirë organizuar, e cila është lënë e lirë. Nuk e dim, mirë se gjykata ajo që vendos, gjykata e Zagrebit ka vendosur. Nëse Sanja Krishto lihet e lirë dhe në moment zihet në flagrancë duke regjistruar fëmijë. Ajo ishte nëna. Domethënë duke birësuar fëmijë, pse nuk bëhet një kërkim nëse Sanja Krishto e birësoi Blona Matën? E pra. Sa fëmijë ka në birësim Sanja Krishto? Dyshohet, kjo zonjë Sanja Krishto, e cila ka qenë 35 vjeç. Por edhe për këtë do çoj në Maqedoni kërkesa ka hyrë edhe Sanja Krishto në Maqedoni. Nëse ajo ka birësuar, normal edhe si shta kolegu im duhet të merret telefonat e personit të fjalë për kuptuar. Dyshohet, ka disa fëmijë të birësuar, gjithsesi nuk e dim, duhen verifikuar. Ne u apremtojmë të dashur miq, u apremtoj ty zonja Bukurie, edhe ty mamaren e Mitati që të kam rëmin e sotme në studio, zonja Jaldes, që neve do të nisim tashmë kërkimet tona intensive, por ajo që realisht më bën të ndihem mirë në këtë studio është edhe institucionet këtu në Tiranë, por edhe në Maqedoninë e Veriut, pasi un stafi im është lidhur direkt me zëvendës ministrin e punëve të brendshme në Maqedoninë e Veriut me zotin Agim, i cili është i gatshëm që në i farë mënyre e ka dhe për detyur, për është i gatshëm të bashkëpunoj dhe me emisionin pa gjurëm. Në momentin kërë me kam thirë zotri Agimin, ka qenë shumë i gatshëm për të bashkëpunoj. Prokuroria Krimeve të Rënda shumë shpejt do të hapi këtë dosje. Di që policia e shtetit nga burimet tona ka nisur tashmë kërkimet, verifikimet, hetimet për këtë shtetas kroat. Uroj dhe shpresoj të zbardhet kjo e vërtet. Inshallah, të bëhet. Në ditën e vijim do kemi lajme, pasi kjo pis duhet verifikuar deri në fund. Të kuptojmë Sadat Toskiç është rrëmbys i Blona Matës dhe Mitati Ibrahimit apo nuk ka lidhje me këtë histori. Një pis që vetëm institucionet elton mund ta verifikojnë deri në fund. Fuqia jon aksesin, ato kanë aksesin për të depërtuar më në thellësi të kësaj. Për të arritur tek institucionet. Ato kanë instrumentat, ato kanë databazat. Edhe sigurisht që ato do jenë përgjeset për të verifikuar dhe për të marrë në pyetje Sadat Toskiç. Shpresojmë që të bije në gjurmë edhe të do dalin elemente të reja, Do dalin shumë elemente të reja përderisa ne gazetar investigativ. Kjo histori kaq vojtëse, ti shpresoj të ketë një fund të lumtur për të gjithë të duam. Vazhdoj ta kem foton e Blona Matës, edhe identikitin e saj në këtë skenografi. E kemi thënë transmetim live, do ishte mbrekullia vetë nëse ajo vajzë që sot i bie 15 vjeç, e japim identikitit, të paktën kështu dyshohet se mund të jetë Blona Mata sot, një identikit që është dhënë për herë të parë në Pajgjurm, falë disa ekspertëve ndërkombëtar amerikan që arritën të bënin identikitin e Blonës. Blona sot ka hyrë për 16 vjeç. Dhe ka qenë 6 vjeç fotoja e fundit që disponon familja momentin që u rrëmbye. Nuk kemi një identikit të Mitati Ibrahimit. Vajza ka qenë 6 vjeç, domethënë me trup dikur të një metër fizik, si mund të zhduket me 5 vajzat? Nuk ka shanse dhe ti shumë i shkafët, ajo nuk ka shanse ajo të humbe rrugë nëse të zanë në gjumë. Ajo është e përgatitur nga 5 vajzat dhe këtu më vjen inati, shteti nuk ka marrë asnjë mas për 5 vajzat, ato dëshin burg direkt. Për të tregu që është, nuk kishte zgjatë 9 vite. Është foto e Blonës, e keni përballë. Kam përshtypjen se nuk është marrë masa ekstreme, arrest në burg, por këto 5 vajza me shpresën, sepse këto do thyen dhe me shpresën se shpejt, qëllimi... Por ato nuk u thyen asnjëherë, nëse ato ditë të vërtetën. Një sekond, nuk është qëllimi që në këtë hetim të merren dhe të futen burg njerëz pa u gjetur vajza. Qëllimi i këtij hetimi është të gjendet vajza. Edhe sot e kësaj dite... Po ja pra ato nuk po gjendet vajza, po marr 5 vajza. Dakord, por hajde të fusim 5 veta në burg, të fusim qoftë edhe 10 veta në burg dhe prap nuk kemi vajzën. Më kupton sa duhet të them. Qëllimi jot kush? Qëllimi jot si në cilje të gjendet vajza juaj apo të futen 10 veta në burg?
Po s'u futën 5 vajzat, nuk gjendet vajza. Presion psikologjik duhesh më shumë për 5 vajza, ndoshta duhet njëra prej tyre të thyej, të tregonte këtë sekret, edhe pse un vazhdoi të besoj që një sekret nuk mund të mbahet kaq gjatë nga 5 vajza. Do kishte rrjedhje, informacioni do zbulohesh diçka. Gjithsesi nuk e di. Në fillim që nëse ato thyej një nga ato dhe por un jam i lumtur, un jam i lumtur që dosja e sekretit do rihapet, fal pa gjum, fal Report TV, fal informacioni që ne hapet dhe të hetohet deri në fund për person. E them që policia e shtetit tashmë ka nisur verifikimet për këtë shtetas kroasa datë Toskiç, për hyrjet dhe daljet e tij, me kë është lidhur, kë ka takuar në Shqipëri, me kë ka folur, uroj dhe shpresoj të dashur miq tas bardhin të vërtet. Falenderoj Nevri që të pata mbrëmjen e sotme në këtë studio fizikisht, pasi ne çdo natë pothuajse lidhemi nëpërmjet Skype-it për të gjitha rastet që vijnë nga Maqedonia e Veriut, shumë të humbur ka dhe në Maqedoninë e Veriut, raste që trajtohen në studion e emisionit tonë. Gjithsesi unë do të vazhdoj të jem me pargjurmë. Desha të theksoj se një mesaj shumë i më ka ardhur nga një shok i Mitatit, i cili tha, po ja qoj nënës Mitatit çdo ditë fotografin, dhe nëna Mitatit thot nëna Mitatit se po e shoh Mitatin. Kjo më ka rënduar atë shumë sa që do i shkoj deri në fund. Do jemi në bashkëpunim edhe për rastin Mitatit. Falenderoj, koleg, që të pata mbrëmjen e sotme. Të falenderoj. Ke udhëtuar nga Shkupi për qenë pjesë e kësaj studio. Urojmë dhe shpresojmë ta zbarim këtë të vërtet. Inshallah, të ka sukses. Faleminderit të juve që na ftoni, që interesoni për çdo rast. Inshallah. Bukurie, të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme. Një informacion të rëndësishëm. Kemi një javë që e japim këtu në Pagjurm për këtë shtetas kroat Sadat Toskiç që të gjithë dyshojmë dhe dyshojmë shumë që mund të jetë ai rrëmbysi i Bleona Matës. Ajo që më bën të ndihem mirë, besoj dhe ty, të ndihesh mirë, do rihapet dosja e Bleonës dhe kanë nisur tashmë kërkimet. Është rikthyer sërish në fokus historia e Bleona Matës tek institucionet, pasi media gjithmonë e ka prezantuar këtë histori. Bajnë thirrje shtetit ton që sa më shpejt të takojnë këtë person që po vuan dënimin, kur ka marr 4, nuk i ka mungu që mos të marr di e 3, po vetëm të tregoj se ku e ka qenë fëmin, si do të jetë puna, vetëm ta kthejshën dëshëmirë se lumturin do ja kthejun si nana ti fëmije. Çdo situatë që ta ketë vujtur ajo. Unë jam e gatshme ti kthej lumturin vajzës time, se pa më di që zemra. Ka nën vit, ka nevoj për ndihmën time, unë nuk e shoh dot. Ajo duhet përgatitur për në shkollë në moshën më të mirë, sepse unë jam një nënë që duhet t'i kem fëmijët me dituri, duhet t'i kem fëmijët me kulturë, duhet t'i kem fëmijët me pasion. Ja që i mungojnë ndihma ime në momentin më të mirë, në momentin më të lumtur. Nuk e di që themi, më thirrje sa më shpejt që t'ma kthejnë vajzën time në shtëpi. Është 10 vite, nuk ka 10 ditë. 5 vajzat rinë të lira, vazhdojnë jetën e vetë, shteti nuk merr asnjë mas për to, sepse po të ishin arrestuar 5 vajzat, vajza nuk duhet kishte zgjatur 10 vjet në moshën më të mirën, është element femër, nuk duhet të zgjatet një sekond pasaj, sepse nuk adhuron dikur si që adhuroj jo, nuk e përgdhil kur si që përgdhil jo, nuk e përgatit kush ata si që përgatis unë, dhe kështon të duhet të kthehet pa tjetër, së është femër, dhe duhet me bërë të pa mundur në shtetë për me këthi fëmin tim, duhet me bërë të kërkime maramense për të këthi Bleon, sepse po më di gjithë zima, se është një fëmin shumë me talent, shumë me shkathët, vetëm shpirti asaj e dinë qëfar po vuan të momente një fëmin, po vuan dënim pa bon krim, dhe kja është kulmi, nuk e di që të bëjnë, nuk e di që të them, unë gjithësësi dhe t'jem pronë të Bleon, usë ditë natë, në çdo lloj forme dhe në çdo lloj situate. Jam nën dhe duhet t'i përgjigjen dirë për të fundit, t'ja kthej lumturin atij fëmije, sepse po vuan shumë, e cila është e mbillur, nuk telefonon, ajo ka një arsye shumë të fortë që po e vuan këtë dënim, sa ajo është fëmijë shumë i shkathët. Ta kap një herë telefonin, t'i bajnë thirrje kësaj nane, por nuk e di si e ka situatën, ajo nuk bën asnjë thirrje, se po vu një dënim, ajo po bën asnjë krim, dhe nuk e di zemra e një nëne, që vajza është e izoluar dhe ka të pamundur. Pikrisht, ajo është në moshë madhore, ajo duhet të kap telefonin, internetin, unë kam faqe Facebooki, djali ka e një familje, e një fnansa, e ka di tre gjontuja, ajo që në fillimin pa u futur në klasën e parë, dhe nuk e di ajo si mund të rije mbillur një fëmijë në moshën e rinis në hapin e saj, bash në kulmin e beqarizve. Mund të premtoj që ne do të shkojmë deri në fund kësaj historie, përsa i përket
pisës së re që kemi ngritur me Sadat Toskic, ky shtetas kroat. Do ta verifikojmë deri në fund pasi tashmë kemi dhe mbështetjen e institucioneve. Tek këtë gjë e premtoj live, do ta çojmë deri në fund. Ju falenderoj që u pata. Faleminderit. Kardhë momenti të dashur miq të ndjekim pak reklama. Vazhdoni të qëndroni me ne pasi të tjera zhvillime kemi për histori që janë trajtuar në këtë studio. Jemi live me Pajgjurëm në këtë pjesë të dytë. Në pjesën e parë folëm për rëmbimin e Bleona Matës dhe Mitati Ibrahimit. Në fund parapara se ta mbyllja pjesën e parë, nëna e Bleona Matës u mbyt në lot. Është një nën që ka humbur vajzën e saj dhe ka 10 vite që nuk ka asnjë informacion, nuk di se çfarë ka ndodhur me jetën e saj. Vazhdon zonja Bukurie Veizi të jetë në ambientet e reportit, e cila po qanë stafi gazetaret që po mundohen ta qetësojnë Bleona Matën me shpresën që tashmë në bashkëpunim me institucionet këtu në Shqipëri por dhe në Maqedoninë e Veriut, do ta verifikojmë deri në fund pistën e Kroacisë për shtetasin Sadat Toskic. Por të tjerë të humbur trajtohen në këtë studio. 26 vjeçar rezulton i humbur prej 2 muajve nga Mallakastra. E kanë fjalën për Lorenc Metaj, që shkëputi lidhje telefonike me familjen pa pritur, pikërisht në 29 korrik. Njihuni me materialin dhe rikthehemi në studio. Vjeçari Lorenc Metaj humb kontaktet me familjen 29 korrik të vitit 2019. Për herë të parë Lorenci niset me babain e tij në shtetin grek, drejt ishullit Chios, për të kaluar pushimet verore. Por pushimet e tij kthehen në dram për familjarët, të cilët informacionin e fundit me të e marrin nëpërmjet celularit. Lorenci del nga shtëpia pas ditën e 29 korrikut për të drejtuar drejt kafes ku po e priste babai i tij. Por atë dit, Lorenci ndryshon destinacion duke dorëzuar Chelsea dhe shtëpia e dajes. Telefonata e fundit ishte me nënën, po atë mbrëmje të 29 korriku të këti viti, ku dhe interesohet për njërzit e afërm. Gjithçka që Lorenci kishte me vete ishte celulari i ti me një numër shqiptar të aktivizuar. Pasionate angthi me shpresën se do të kthehej, baba i Lorenci ditën e nesërme bën denoncimin e komisariatin e policisë në zonën ku jetonin. Një tjetër denoncim bëhet edhe në shtetin shqiptar nga djali Gjagjaj të Lorencit në datën 19 gusht në komisariatin e Ballshit. Familjarët marrin informacione se Lorenci është bashkuar predikimit të dëshmitarëve të Jehovait, rast ky që në dijenin e tyre Lorenci nuk ka qenë i angazhuar më parë përgjatë periudhës që ka jetuar në Shqipëri. Sipas verifikimeve, numri i Lorencit rezulton të jetë aktiv, duke u rimbushur disa herë me kredit nga Shqipëria, një tjetër fakt që ngre pikë pyetje të shumta për familjarët. Me mua në studio Bledar Meta, i afërmi Lorencit. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në këtë studio. Në kërkim të kushuririt. Po. Kushuririm ka humbur kontaktet në datë 29 korrik. Nis për pushime në Greqi dhe... Unë nis me babajnë e tia në Greqi për pushime. Pas 25 ditësh që jeton me babajnë e ti në Greqi në ishullin Chios. Po. Aty atë ditë kishte shkuar me babajnë për të ndihmuar për punë. Bledar, do marrë fen historinë me detaje mbrëmjen e sotme, imazhin tuaj për disa arsye që nuk u di bëjmë publike, e kemi të mbuluar realisht. Më lejo të prezantoj Asie Koprënskën, aktiviste nga shoqëria civile. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në studion time. Eduard Mullaraj, avokat, falenderoj. Avokat i kësaj studio. Falenderoj dhe gazetarin Timer Malçorin, i cili është marrë me historinë e Lorencit. Keni bërë disa verifikime që do më japësh më pas të gjitha, Ermal. E nisim bashkë, Bledar, intervistën. Si shkëputi kontaktet Lorenci me familjen? Në datë 29, Lorenci ishte me tjatin në shpinë kur jetoni me qëratin në ishullin Chios të Greqisë. Edhe i ati shkon për të pirë një kafe në kafen e lagjes aty. Edhe i thot Lorencit, mbaro punë të këshpia dhe hajde për të preste kafja. Po? Okej, dakord, Lorenci mbaro punë të këshpia aty edhe shkon të eknusja e dajes. Edhe i dozon qelsin e shpis. Pasi dhe daja tia jeton të aty afer, ku jeton të Lorenci me babajnë e vetë. Lorenci nuk e njënte zonën, nuk e njënte gjuhën për herë të parë, shkon të në Greqi? Po, Lorenci ishte hera parë që shkon të në Greqi dhe kishte jo më shumë se 25 ditë që jeton të aty. As gjuhën nuk e njifte, as zonën se njifte mirë. Po? Shkon të kë nusja daja si jep qelsin e shpis, e largohet për aty. Duke larguar për aty, merë nërën e tin telefon që jeton Shqipëri. E pyet nënën si ka lutur ande po kthehet të gjithë për familjen, për njerëzit e afërm, edhe mbyll telefonin. Që nga një moment në vazhdim Lorenci ka humb kontaktet si me familjen në Shqipëri, po edhe me babain që jeton në Greqi. Pra,
Lorenci, ky 26 vjeçari, cili u nis me pushime në një ishull të Greqisë, kishte 26 ditë që qëndronte në këtë ishull. Po. Ditën e fundit kyç banesën e tij merr çelësin dhe e dorëzon tek nusja e Dajës. Po. Merr telefon nënën në Shqipëri. Po. Dhe humbet. Dhe humbet, humbet kontaktet. Kishte numër shqiptar, ça dispononte numri? Lorenci kishte numër telefon shqiptar, Vodafone roaming. Po. S'kishte numër grek. Edhe me këtë numër telefoni kontaktohet nëpërmjet Messengerit në rrjetet sociale. E kuptoj. Atë natë, duke pritur babai që po e priste tek lokali, domethënë ku kishin lënë takimin, priti një orë, priti dy orë, mori kontakt në telefon me nusën e Dajës, të djalit. Po. I thotë, ka ardhur Lorenci tek shtëpia juaj, i thotë, po ishte këtu, më la dhe çelësi dhe u largua. I kishte thënë se ku do shkonte? Jo, nuk i kishte thënë se ku do shkonte. Thjesht i kishte lënë çelësi, po dali kështu. Kaq. Telefoni i tij rezulton i hapur? Telefoni gjatë gjithë neve tashmë me tia, neve nuk mund ta marrim telefonat atë pasi ndoshta ka bërë bllokimin e thirrjeve. E kuptoj. Vllai im që jeton në Itali, po, 15 ditë rresht i binte me numër italian, po jo me numrin e vet tjetër. E kuptoj, me një numër tjetër. Po, edhe i binte Zilja. I binte Zilja. I binte Zilja. Pra ky telefon karikosh nga Shqipëria. Ky telefon. Sa ka një numër shqiptar? Po, po, po. Të jemi sinqert, telefoni është karikuar të paktën një 3 herë ndjenin time që kemi karikuar edhe ne vllai im, kushurinë e tij. Me shpresën që ai do përgjigjet nga ana tjetër e telefonit. Jam interesuar për këtë qendrat e Vodafonit në mënyrë konfidenciale normalisht, edhe më rezulton që telefoni është aktiv. Është aktiv. Është aktiv telefoni. Numri është aktiv. Është aktiv. Po. Po vendodhja? Vendodhja nuk dihet. Sepse ata e lokalizuan. Ata nuk e tregojnë se duhet një urdhër. Duhet urdhër nga prokuroria, po. Dhe është pak e ndërlikuar në shtetin shqiptar marrja e një informacioni të sinjalit të telefonik se ku është vendodhja. Po. Për këtë arsye ne kemi bërë denoncimin në komisariatin mëtar, që është komisariati i Ballshit. Po. Në datën 19 gusht kemi bërë një denoncim për humbjen e Lorencit. Që nga ky moment në vazhdim i ka kaluar çështja, është referuar prokurorisë në qarkut Fier, në Fier, në datën 2 shtator. E deri sot që është data 10 ne s'kemi asnjë lloj informacioni nga prokuroria. Shtatori thotë një muaj e pak që ju s'keni asnjë lloj informacioni, as jeni thirrur në herë në prokurori për të dhënë. Absolutisht, absolutisht. Edhe ju shpjegimet tuaja. Absolutisht. Vetar, më thatë që në rrjetet sociale komunikonit në ato kohë me Lorencin. Ai ka një adresë Facebooku, mund të ketë një faqe në Instagram. Ka. Janë aktive? Nuk janë aktive, ndoshta janë të fshehura, nuk e dim, po nuk janë aktive. Ai nuk i mban aktive. Ju i keni shkruar nëpërmjet Messengerit? Patjetër. Janë lexuar nga ana tjetër? Pasi e jep këtë shojnë të paktën në Facebook, rrjetet social Facebook, nëse lexohen apo jo. Në dijenin time jo. Unë kam folur 4 ditë para se të humbiste kontaktet me Lorencin, kam folur në Messenger me Lorencin gati 20 minuta. Po. Edhe nuk më shfaqe ndonjë problem ose ndonjë kështu, s'ka qenë ndonjëherë. Çfarë tha konkretisht? Çfarë komunikuat? Kur do kthehesh ai në Shqipëri apo do qëndronte në Greqi? Do rridhe pak këtu, thaj, do shikoj, thaj, sepse akoma s'jam ambientuar me ambientin këtu, thaj, pastaj do shikoj, thaj. Ka pas shok ai? Shok ka pas, shok ka shoqet tash ndjenin timbe jo, po. Çfarë frekuentonte? Po. Sepse Lorenci, atë edhe piknisja po, për të dyshuar, për të dhënë. Lorenci vazhdoi një vit shkollën e lartë në Vlorë. Pasi viti e la shkollën e lartë. Lars se përballon dot ishte inxhinier elektronike, se përballon dhe dot e la se shkollë. Këto kote fundi, këto 3-4 muajt e fundi, Lorenci ka ardhur ka punuar në Tiranë. Punoi në Tiranë. Mendoj të shkputej. Çfarë pune? Punë ndryshme. Punë të ndryshme. Edhe ku jetonte? Jetonte tek tezja vet. Tek tezja. Po. Po, po Erman. Në Tiranë Lorenci nuk është se ka patur ose ka shfaqur arsye të ndryshme, qoftë shëndetit apo edhe disa arsye të cilat ne na vënë të dyshojmë që ka patur konflikte apo ka patur arsye për të larguar nga Shqipëria. Jetesa në Tiranë e dim që shumë e vështirë, por fakti që është larguar me prindrit, të paktën me babain jashtë, deri në pikën që ka mbërritur në ishull, këtu është diçka krejt normale. Pikpyetjet e mëdha ngrihen në momentin që Chelsea është dorëzuar tek nusja e Dajës. Pra ka qenë planifikuar, pra, do të thuash. Largimi i tij për Lorencin ka qenë planifikuar. Në të kundërt, Lorenci do të shkonte drejt kafes ku ishte babai i tij dhe aty ku e priste. Pra kjo është planifikuar në një farë forme. Po, po. Do të theksoj diçka tjetër që Lorenci atë ditë që ka humbur kontaktet s'ka marrë as pasaportën me vete. As pasaportën. As pasaportën e vet personale. Që thot mund të jetë ende brenda territorit të Greqisë dhe nuk ka dalë. Atë nuk e dim. Çfarë dyshon ti, Eduard? Unë me sa dëgjova zotrin,
Unë mendoj që Lorenci e ka pas të planifikuar të gjithë lëvizjen e tij, duke e planifikuar, larguar në të vullnetshme, sepse ka ndryshuar të gjithë itinerarin e ditës që nga marrveshja me babain, që i ka thënë që unë po të pres ke kafja dhe hajde dhe s'kishte pse duhet të ikte ta lindë Chelsea që lindë Chelsea diku tjetër, ndërkohë që ai jetonte bashkë me babain. E para kjo, e dyta unë do të thosha që duhet konsulata jonë që është në Athinë, duhet ishte njoftuar, duhet kishte filluar një procedim penal. E keni bërë këtë gjë? Në ishullin grek kiosku jeton dhe xhaxha im aktualisht, po. Ka bërë denoncimin në komisariat me policisë atje. Po. Ndërkohë është marrë një avokat, ja është referuar çështja prokurorisë atje. Po. Edhe deri më tani nuk japi shpjegim pasi thon, duhet siç e bën denoncimin këtu në Shqipëri, duhet marrim tabulatë telefonike nëpërmjet prokurorit këtu në Shqipëri. Po. Jo, nuk është e vërtetë kjo, sepse ngjarja, Odeta, ngjarja ka ndodhur në Greqi. Dhe sinjalin Shqipëria ka një marrëveshje me Greqinë. Është një kompanie celularësh. Jo, nuk ka të bëjë me Shqipërinë. Ka një marrëveshje, ka një marrëveshje dhe në momentin që vet abonenti bën roamingun, do thotë që vetë sinjali dhe në shtetin ku futesh. Po. Dhe regjistrojnë të gjitha sinjalet telefonike. Dhe vetë prokuroria atje ka të gjitha të drejtat për të kërkuar të gjithë. Se zvariten këto gjëra, Eduard, dhe njerëzit do të dojnë të humbur. Ku shumë mirë mund të verifikohen në kohë reale. Le të mësohet e vërteta. Zvaritja ka të bëjë para me një procedurë ligjore që ne kemi akoma të ngurtë dhe jo fleksible, dhe e dyta, lëvizjet që bëjnë diplomatët tan atje, lë shumë për të dëshiruar sepse ata duhet të jenë më aktiv për shtetasit e tyre, sepse kanë një përgjegjësi kushtetuese. Po më minimalja vendodhja nga ka bërë telefonatat ai, patjetër do të ishte aktiv. Ai numër momentalisht është aktiv, ne pas pak do ta provojmë live. Nga po flet atë numër me shpresë nga Athina. Nesër flet nga një qytet tjetër. Kjo është shumë e rëndësishme dhe informacioni që na dhatë ju për të nuk është shumë i plot, sepse ai s'ka ikur rastësisht atje. Kjo është një kje menduar, e planifikuar, jo, familjarët, nëna... Asë një familjar nuk e di të vërtetën, pa i me dikë ka folur, me dikë ka komunikuar. Si janë ka që enigmatik fëmijët. Po së s'ka shfaqur, sepse ai ka qenë një student. Pra ai ka qenë në moshën e një studenti që ai ka planifikuar të gjitha vetë, duke parë dhe reagimin e prindëve që prindit do dhinë të mbani në afër, a i më këtë një lidhje diçka tjetër. Një pytja sot, shfarëshe kë 26 vjeqar, dhe pse nuk kontakton me familin e ti, kur ende ka numrin aktiv, regjali ta japi pasaportën televizive, të dashurmi që jemi në kërkim të Lorenc Metaj, është 26 vjeq, me lindja Mallakastër, ka humbur çdo kontakti me familje në 29 korik, nga një ishull i Greqisë, më shumë se 2 muaj, figuron Lorenci i humbur, Lorenc Metaj, dhe nxjerrim në këto momente foton e ti, pasaportën që kemi përgatitur, kjo është fotoja, ky është Lorenc Metaj të dashurmi, 26 vjeq, që shkëputi zhvilloi kontakti me familjen në 29 korrik të këtij viti, vetëm për, kam shumë se 2 muaj i humbur. Kush e nje, Lorenc Metaj, kush e ka takuar në shtetin grek prej 29 korriku dhe deri më sot, është i lutur të lidhet më një herë me emisionin pa gjurmë, pasi ky person kërkohet nga familjarët e tij. Bledar, familjarët dyshojnë se Lorenci mund të jetë pjesë e një sekti fetar. Keni dyshime? Pse dyshoni pikërisht? Kemi dyshime pasi është bërë denoncimi në komisariatin grek të ishullit, atje ku jeton edhe xhaxhaj. Informacione tani jo zyrtare, se me thënë zyrtare i bie që... E kuptoj. Ato që keni mundur ju të grumbulloni, po? Pretendohet që shkojnë çuni xhaxhajit, më fal, çuni Dajës atje, ja shkojnë në komisariat dhe i thot shefi komisariatit, i thot, është gjallë, i thot. Është gjallë. Është gjallë, thot. Po? Ju shqiptarë, thot, flisi shumë, dhe çfarë feje ju besoni? Ka folur me kode, mund të qenë këtu. Po. Shefi komisariati nuk është se ka dhënë shumë detaje, por ka lënë të nënkuptoj që ka një informacion për Lorencin, që është gjallë, por që nuk do që të japin më shumë informacion më tepër. Për faktin është moshë madhore, dhe policia nuk mundet të japi... Jo, nuk ka të bëj me moshë madhore, po ata... Ndërkohë, i them stafit, të lutem Eduard, i them stafit tim, dikush nga redaksia, le të më sillni një aparat celular këtu në studio, ta provojmë live numrin e Lorencit, është aktiv, bie zilja,
dhe aprovojmë me shpresën që ai mund të përgjigjet. Brëmin e sotme nuk e dim, le të më sillni një aparat celular në këtë moment. Është interesant edhe dash fakti që numri ka qenë ka rezultuar aktiv këtë periudhë, të pak këtë periudhë 2 muajore që Lorenci rezulton. Po, Elda, të falenderoj. Dhe ka bërë rimbushje të një pasnjëshme nga Tirana. Nga Shqipëria. Do thotë se aty këtë aparat celular ti e disponon numrin e Lorencit, që ka qenë planifikuar të gjitha lëvizjet e Lorencit sipas vendimit kanë qenë planifikuara, por dhe posta e policisë, më fal, dhe posta e policisë atje diçka ka ndoshta diçka fshi. Po, fshi diçka për të zbuluar të gjithë rrjetin. Pasi nuk e lejohet. Ti japi vendodhje, kur ai është në moshë madhore, ka kaluar të 18 vjeta. Jo, ne themi mos është marr me një mos merret me një veprim kontrarishe. E provojmë numrin, Ermale, kemi gati? Po, e kemi gati. Në këtë momente... Cilja juaj po... Në këtë momente numri... Ndoshta nuk ka kredit. Jo, që ai dhe mund të ketë mbyllur... E kam verifikuar mbrëmë dhe ka 2.000 lek në telefon. Ka dhe 2.000 lek në telefon. Telefoni ti dikush e përdor, për derisa është aktiv, është një hapur. Pas informacioneve që unë kam bërë dhe verifikimeve në Tiranë, ky numër ka bërë rimbushje kohët e fundi, pasi kjo ofertë edhe në vetvete, maksimumi i ekzistencës saj është deri në 10 ditë. Në këtë muaj, të paktën në muajin ngushtë, sepse tani jemi në muajin shtator, më fal, ka patur disa rimbushje dhe oferta. Pra, ato pika të rimbushjes duhen verifikuar sepse ai që ka vajtur ka bërë, pra ai që ka bërë rimbushjen ka qenë një shtetas. Atëra ato pika që autorizohet. Po, rimbushjet që janë rimbushur telefoni. Po. Një radhë e ka rimbushur vllai im, edhe dy herë të tjera goca e tezës së tij. Ka qenë familjarët. Po. Por kjo pretendohet që janë akoma më shumë. Nuk janë. Ka më shumë rimbushje. Po, sipas informacionit që un kanë, nuk bëhet rimbushje. Nuk bëhet fjalë vetëm për tre rimbushje që kanë bërë familjarët. Po, Bledar, sipas me familjarët e tij, por janë shumë rimbushje. Sipas informacionit që un kam marrë sot, vetëm në muajin shtator janë bërë shumë rimbushje. Shumë rimbushje. Që bëhen nga Shqipëria, nga Tirana. Nga Shqipëria, po. Që do të thotë nga Tirana dhe momenti që ai ka jetuar në Tiranë. Pra, dikush ekziston edhe me kamera, orari rimbushjes është pikërisht është vështirë. Jemi duke investiguar këtë gjë, por ekziston mundësia që është një lidhje konkrete aktualisht në këtë momente me Lorenci nga Tirana. Një lidhje e cila ka interes që të ketë një komunikim me të, sepse ndryshe numri do të ishte shpërdoruar ose numri duhet kishte kaluar jo aktiv. Ju dyshoni se ai mund të jetë pjesë e dëshmitarëve të Jehovait në Greqi? Ne dyshojmë që ka qenë në Shqipëri? Absolutisht jo, asnjëherë. Unë e hedh poshtë. Mund të jetë unë e hedh poshtë edhe unë një veprimtari paligjshme. Okej, është drejtë. Jo, qartë. Është mendim, është mendim. Jo, sigurisht. Jo, unë e hedh poshtë. E di pse e hedh poshtë, për të vetme në arsye sepse dëshmitarët e Jehovait e para një nuk rekrutojnë të tillë për të mbajtur të fshehur. Po. Sepse kanë një kult tjetër dhe kanë një drejtim tjetër dhe kanë një edukim tjetër që e bëjnë. Zoti avokat gjithmonë pretendohet. Jo, të kuptoj, por unë them sipas anës time profesionale, formimi tim them që nuk mundet që ta rekrutonte ky kult fetar i Jehovait. Atëre, për arsye nga më të ndryshmet. E dëgjojmë Bledarin. Familja dyshon se ka një arsye. E dëgjojmë, po. Në Atishull, jo më larg se para 2 vjetësh ka ndodhur fenomen i tillë. Çfarë fenomeni? Që kanë ikur dy ka patur raste të ngjashme që janë bashkuar shqiptarësh, po shqiptarësh, po edhe në kohë që ka humbur kontaktin Lorenci në datën 29 korrik, pas një jave ka humbur edhe një shtetas si huaj grek atje. Po në Atishull. Po në Atishull. E këtu ngrihem për pyetje të mëdha. Shiko, unë do të lidhja edhe një herë me rimbushjet që janë bërë në Tiranë. Kjo është pista kryesore që ne na bën. Kjo është pista kryesore dhe kjo është ajo që duhet të shpjegojmë se verifikimi për patë një rezultat të suksesshëm. Por gjithashtu edhe ta bëhet të theksoja faktin që ne kemi dërguar gjithashtu një letër përfaqësuesit të ambasadës. Përpara se të japësh kërkimet Ermal, ka ardhur momenti të ndjekim një hapësirë publicitare. Ndjekim një hapësirë publicitare, më duhet të dal dhe un pasi më njoftoi në kufje që kanë ardhur informacione për Lorencin. Më duhet të dal publicitet miq. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashur miq dhe jemi në kërkim të një 26 vjeçari nga Mallakastra që quhet Lorenc Metaj. Unë bizhulloj kontakti me familje në 29 korrik nga një ishull Kios, ishulli Kios i Greqisë. Ermal, kërkimet që kemi bërë për Lorencin? Po, ne kemi marrë në fakt si staf, pavarësisht se çështjen e kam patur përsipër, kemi marrë informacione edhe nga emigrantë të tjerë shqiptar, të cilët. Jemi lidhur me emigrant. Patjetër, kemi patur. Në këtë ishull, në ishullin Kios, por gjithmonë duke u bazuar pistës së dhënë edhe
nga Bledari, i cili dyshon patjetër bashkë me familjarët e tij që është bashkuar sektit të shqiptarëve të Jovaj dhe mund të ketë vizum nga Ishu, ne nuk e dim. Sipas informacioneve që kemi marr, janë na japin thjesht adresën ose qendrën nga Ishu. Do janë po, sa qendra ndodhen, sa zyra të dëshmitarëve të Jovaj ndodhen në këtë Ishu? Në këtë Ishu ka qenë një qendër shumë afër Ishullit. Pra në Ishu ka qenë një qendër afër banesës, afër zonës ku banonte Lorenci. Pra kjo është një pikë nisje që ne mund të tërheqim shumë informacione nga kjo pjesë, të pak interesohemi në mënyrë të drejtë për drejtë. Por përveç faktit që kemi patur kontakte me këta emigrantë që ndodhen në këtë ishull, kemi patur, kemi dërguar gjithashtu një letër zyrtare përfaqësuese të ambasadës shqiptare në Athinë, që të kemi një informacion në lidhje me këtë shtetas. Patjetër që kanë përgjegjësinë e tyre, do na vinë ndihmë qoftë edhe me një pistë vetme. Qoftë edhe me babai jeton ende në këtë ishull. Babai jeton ende në këtë. Ka shkuar te kjo zyrë që shumë afër zyrat e shqiptarëve të Jovaj që është afër me. Por të pyetur, por të interesuar. Nuk shkurse, ndoshta nuk e... Nuk e... Ndoshta nuk është e vërtet, do, po, por ai mund të shkoj të pyesi. Jo, jo, unë do të thosha që... Po, Eduard. Unë e hedh poshtë pisën e sekit i Jovajt, për mendimin tim. Nuk jam unë që e vendos edhe e verifikoj. Absolutisht, një mendim. Ashtë, unë jam mendimin tim dhe them që unë dua të zbulojnë lidhjet e Lorencit që ka pasur në Tiranë për 3 muaj që ka qëndruar. Kjo është e rëndësishme. Kjo është kryesoria. Ku ka fjetur, çfar pune ka bërë, me këj ka pasur kontaktet dhe ato tabulatet telefonike të 3 muajve që Lorenci ka qenë këtu, ato duhen kontrolluar më tepër. Pra, ato duhen kontrolluar më tepër se sa ato biseda telefonike që ka bërë Lorenci kur ka qenë në Ishull. Po, zonja, ka punuar Lorenci këto muaj. Në prezë zonja, si është Elda Lamja, kolega ime që më fletë në kufje, po Elda. Ne kërkojmë shumë emigrantë shqiptar që jetojnë jashtë kufive shqiptar, të nxjerrin vetëm një herë pasaportën dhe fotot e të riu të humbur, pasi ka informacion i më i fundit është që është parë në Athinë. Në Athinë të Greqisë. Lorenci është parë në Athinë në dy ditët e fundit. A ka shkuar me shokun e tij? Është parë në kryeqendrën e Greqisë. Në kryeqytetin e Greqisë në Athinë është parë Lorenc Metaj, të dashur miq, ky 26 vjeçar, i cili humbi kontaktet me familjen në 29 korrik të këtij viti. Më shumë se 2 muaj rezulton i humbur, humbi kontaktin nga Ishulli Kios i Greqisë. Informacioni më i fundi që jep kolega ime Elda Lamja, nga emigrantët tanë që jetojnë në Athinë, tregojnë se e kanë parë Lorencin në Athinë, në kryeqytetin e Greqisë. Jeni duke parë foto në këtë moment, dashur miq, kjo është pasaporta televizive e këtij 26 vjeçari nga Mallakastra. Nëse e njihni, e keni takuar, jeni të lutur të lidheni urgjent me emisionin pa gjurmë. Kemi dy numra në dispozicion. Në fakt, sepse janë më të dallueshme për personat. Atë japim fotot. Kjo është foto, ja, ky është Lorenc Metaj, 26 vjeç. Edhe më konkret, ndoshta e kanë edhe më të lehtë për ta njohur, nuk ka ndryshime në fizik, se ka vetëm 2 muaj. Po një foto që është realizuar vetëm përpara 2 muajve. Kështu, atëherë ne kemi edhe, më fal, tani është rasti, kam përshtypjen që ne duhet t'i kërkojmë me ngul përfaqësuesit të ambasadës shqiptare në Athinë që të kërkojnë dhe të japin të paktën të përpiqen gjithë informacion për atje. Pasi është në qendër të Greqisë, të paktën tani kemi. Dyshoj që është në Athinë. Po, që ne t'i bëjmë thirrje urgjente. Që mund të jetë bashkuar me shokët e tij dhe ka ikur, një djalë i ri 26 vjeç. Dhe mungesa e marrjes së pasaportës së bashku me dokumenta e tjera janë të qëllimshme me qëllim që dhe nëse kapet për shkeljen ligjore që mund të bëj Lorenci në Athinë, është pa dokumenta, do ta marrin, do japi një emër të rrem atje, do të lër gjurmën sipas procedurës dhe do mund të ketë edhe për pistën. Po, mund të ketë edhe për pistën që Lorenci nuk do që të kthehet në Shqipëri, në sensin e ka menduar që do të qëndrojë për një kohë të gjatë atje dhe pasaporta nuk hyn më në punë. Pra kalon 3 mujorshi, pasaporta i digjet. Normal. Kjo është një formë tjetër. Unë të kuptoj Erman, por nëse ai do ta merrte pasaportën me vete, është pjesë tjetër ajo që nuk do të rikthesh dhe mund të marrësh apelat pasaj. Unë që ai tjetë vërtet në Athinë, të reagoj, të marrin në telefon, unë të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme. Ne për herë të parë prezantuam historinë e kushuririt tuaj, me shpresën që të shkojmë deri në fund. Uroj dhe shpresoj edhe nga emigrantët tanë në Greqi, të cilët na ndihmojnë, por dhe nga vetë Lorenci, nëse na ndjek, të lidhet më njëherë me emisionin pa gjurmë. Të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme. Faleminderit dhe juve. Të dashur miq, ka ardhur momenti të ndjekim pak reklama realisht, nuk e di të më njoftojnë në kufje, kemi reklama apo jo? Nuk kemi reklama. Okej, do ndryshojmë atmosferën. Do ndryshojmë atmosferën. Njihuni me materialin, do ta kuptoni se do kemi lot gëzimi. Materiali dhe rikthehemi bashkë. Historia e trishtë e 21 vjeçarit nga Shkodra, Elson Abazit,
e pati një fund të lumtur në kërkim të nënës, të cilën nuk ishte mundur ta takonte që prej 10 vitesh, teksa bën apel në studion e Pagjurm, një telefonat e papritur theu akullin e një dekade, emocione të forta, ku ndryshoi dhe rjedha e minutave në vazhdim, duke surprizuar ju pak edhe stafin e Pagjurm. Nëna Elsonit, afër dita, telefonoi live në studio të birin. Kemi nënën? Po. Edhe unë po dride mu emocionova. Kam shumë emocione. Ke emocione? Ishe kjo atë kua të edhe me të më shkom një kërku una. Amo, alon, kam dëshirë shumë të takoj, por ti e dinë që shumë vite nuk jemi takuar bashkë, dhe pse je nona ime, dhe me thonë, unë nuk kam braktis, unë nuk kam shah, nuk kam thy asë një gjonë, sepse... Të dy kanë jetuar në të njëtin qytet, por të ndarë fizikisht që kur nëna vendosi ta braktiste, kur ai ishte 9 vjeç, ndërkohë që u strehua përkohësisht në një shoqat në kryeqytet. Çka si e mirë? Elsoni, jam Elsoni. Hec që jam duke konvikti. Po mësoj. Po mësoj. Në Tiranë, Tiranë. Po, do vi, po, alo, s'ka marrë përgjigje ta më sak, dhe më hanë venin, nuk e di. As ko rrën të jasë gjonë, nuk e di venin, po të vilë shkodër. Pas kësaj telefonate, duket se jeta për Elsonin ka marrë një tjetër drejtim. Ai ka një motër më të vogël nga nëna, dhe ka mundur të vjetë në kontakt me të. Ishte, por si e andër, por o bo realitet. Dhe me thonë, nuk ja kam besu syve që do e gjenja nonën, dhe me thonë, pas të në 10 video, dhe me thonë, si kam nëjë rrugash, kam jetu dhe me thonë në për beturina, në për kanale, në për gjona, njërzit më kanë një mu, dhe me thonë, boshat, dhe me thonë, njërzit të gjamia boshatit, kanë bo mirësit modhe. Unë jash kam nëjë, në shi kam nëjë, në ftof kam nëjë, në borë kam nëjë, kam hek shumë keq. Amo nona ime, unë e kam për zemër, dhe me thonë tash e takua, nuk ja besoa se ata në Tiranë dhe me thonë do më nimonin ka shpejt me e gjithë. Unë në Tiranë ju thaqë si unë kam 10 vite pa taku nonën, 10 vite e gjusë. Me padurim, për të realizuar këtë takim të dëshiruar prej ti, stafi pa gjurmë, ndo që gjurmët e Elsonit, hapat e të cilit qua në këtë takim Breslënës në në birë. Si e ke si e kja është nona jeme, nuk mund të shoj, sepse nuk je e pakun, sepse kja është nona jeme. Më ka bo kryt, më ka mojt 9 mujnë për, nuk kam që a thamë për te. Ta është në posë një fjallë nona jeme për mu, mirë. Mana, unë me dikë së më lime tita vetëm e vetëm si tako guadjorë, në me dikë se kam problem, vështë si jam a fërti. E dhe nona fërtë, ka vite si si kam po, shë që mon regus në kënë e herë. Allo më gëzohëm shumë si të takova, pas të në 10 viteve gjata kam pa shumë vështirë me taku. Ama, çdo gjë do bëhet mirë. Elsoni erdhi në jetë pas një martese që baba i tij pati me motrën e ish-bashkëshortes. Ai u rrit pa nënën në një shtëpi me xhaxhan e tij Agim Abazi, i cili ushtronte dhunë ndaj tyre. Pasi u mori të gjitha pronat dhe baba i Elsonit u nda nga jeta, xhaxhai e nxori nga shtëpia. Që nga ajo ditë, djali ka jetuar në një kasolle me lëmoshun e qytetarëve Shkodran. Pagjurm realizoi këtë takim të pritur që prej një dekade, duke realizuar në të njëjtën kohë qëllimin e këtij misioni, mision i cili vazhdon. Me mua në studio, Elson Abazi, ky 21 vjeçar, që fal televizikuzve, por dhe nënës së vet që reagojnë korale, u bashkua pas 10 viteve me nënën. Përshëndetje. Përshëndetje. Sot nuk të kam vetëm. E di që tani jam me mamën, e hënë jo falenderoj ju, falenderoj edhe shkollën fetare ku që ndroj unë, edhe Ahmet Mollën i cili u bo në shkak që unë të futëm në këtë institucion fetar. Elson, për para dy javë ishe i vetëm në të studio, më rrëfeve i një histori të dhimshme dhe i bëje thirje në nënës tënde që të takonte. Dhe jam e lumtur që sot
Në këtë studio tim ke sjell nënën, zonjën Afrodita Hasmujaj. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në këtë studio. Mirë se gjeta, mirëmbrëma. Të falenderoj që atë të njëjtën na mori në telefon në momentin që Elsoni të bënte thirrje live. 10 vite pa e takuar djalin. U emocionova dhe unë nga ajo kronikë që pash, nga kolegu jon Ergys Kavaja që realizoi në Shkodër, momentin që u takuat. Më flisni pak. Pra të ditë. I halit kam i ka zemër, po ti. E, qa kam bujtë në kosmoqë. I ka njerëzit poshtë, njerëz të bobës të jetin kosmoqë. Kam bujtë shumë. Zunja Afrodita, po të pjus për momentet e bukra, që takove djalin tënë, pas 10 viteve, takove Elsoni në Shkodër. Po, falemirës për jështë që falemirë në deraj tonë me se staf. Ja kam bërë që kofi kur të kam lek. Ha, po, në si rrugën të jonë nuk ka, në i herë. Do t'aja pun kafe nuk në najsi. Ja, më të konë mua, se më një gjithë djali një, se s'kësha ditë një gjithë për këtë dënjo ma. Shko është në bëshat, dhe shumë të janë bëshat, dhe kush në të jonë, kam u mëtë. Ku në realitet janë bëshat në të jonë në Amerikë, ose di shumë bërë. Pra edhe ju e kërkoni djalit, një kosisht? Kam kënë për zotë, më kanë thonë në të jonë. Ate e morën të jonë, zdi shë se po përgjishme, jam u mes rrugë, ma djali. U me djali shkoj e viku, dhe që shkoj se këmë shëqtën, se o zdi rrugën. Po pra, Elsoni po, ju ka sjellë. Elson, u realizua ëndra, e takove nënën më në fund. Sot jeni bashkë. Po. Bashk. Si ishte ai momenti, kur përballe me nënën? Sepse ti nuk di asë mbi e mërin, di e që ajo që është vetëm Afrodita, ke që fare fëmi kura e u largua, ka kaluar 10 vite. Sot, një 21 vjeç, dhe afër nënës. Atë ditë që o takuam, ishte një lumturi e madhe, që e takova se nona, nona është në vend të asaj, nuk vend non tjetër. Edhe baba, prapë babë ngelet. Edhe pse është larguar nga kjo jetë. Edhe pse është larguar dhe me thonë në kam falur. Zonja Afrodita, e di, nuk dua të të vënë në sikletë, për duam ta dim, jo unë, po dhe publiku, si ishte ai momenti kur e braktise djalin dhe u largove nga shtëpia? Po ti u qua, ja, ti mra, e mësovi, aji, vaj ti. Pra, keni qenë një femër e dhunuar? Po si, ma, ti e njërës të ti, po shtësina tja që slite njërës të djali jo e kam i vjen marre, se kam i fjef ty, atër po apërgjesh me po, durët mi kryo jonë, kem të skam që më delzet, i kalosh djalin, që kështë me po, kush më delzet? Qashtë së më kanë bo? Një histori e dhimshme, realisht në këtë familje, fillimisht, baba i Elsonit ka qënë i martuar me motrën tuaj. Ka kanë i fejuar me motrën tuaj. I fejuar me motrën tuaj, që fa ndodhi? A i la motrën tuaj, më pasu bashkua me ju? E la motrë, se dhe i baba i ti ka kanë me ispito i psiatrikot. Po si ka mundësi, në momenti që motra divorcohet, ju ratë të dashurime... Motra e pami se nuk ashtë, motrën e ka komitetin regull, nuk ashtë si unë, ashtë si baba i këti. Afrodita, si ka mundësi, ju ratë në dashuri me këtë person dhe ishë kjo shkaktarja e ati divorci? Jo, besa, mua në faktim që motra më tha, mërë tha se gjysë një, ti jesë të mërkosh, tha me në të mija, banë zotin mi ditë poshë, në është marë në fije me gjithë një selo. Mos të shajmë brëmin e sotme, mos të përdorim. Afrodita, do e tosha më falë, po, po, Eduard. Në momenti që ta lëm të shkuarën. E lëm, sepse nuk do më mërdirët Elsoni. Jo, dhe flasim nga momenti që ju takuat me Elsonin. Me Elsonin, mos më angatëroj emrin. Elsonin. Elsonin, me Elsonin. Po, përsa kanë dosh me Elon Clinton për për disa. Më falë, u takuat me Elsonin. Dhe nga i moment keni projektuar të ashtë një të artëme më të bukur. Qëfar do ndodhi tashmë, me Stej dhe Elsonin, do bashkojni? Me djalin. Mu bashku du, po s'kam shpirë, janë po shpirë një kryje. Dera atë pjesë, pëse ne diskutuam atë pjesë dhe rralë si kaloj dhe ne do t'ju ndimojmë me të gjitha aftësit dhe mundësit tona, duke ardhur dhe në Shkodër pasaj, su si që kanë marë për Sipër dhe institucionet tjera, që t'ju sisemojnë me strehimin. Plasim në anën e afinitetit njëri me tjetër. Pra ju doni që të bashkojni me Elsonin? Oj, shala, është nëse më nërë vdekja për i ti im dose, tjetër gjoja, ma pashaj këtë notë i këtë zëtë. Ju keni stil një dhe një vajzë. Kam më i vajzë, kam lesh. Këj ka qif me pru vajzën të në Tiron, po... Je takuar me motrën? Jam takuar me motrën, po nga që kja ka që në një institucion tjetër fetar në Kish, unë shkova e takova. Aja ishte shumë emocionuar nga që emrin tim nuk e dije, mi emrin nuk e dije, se nuk ka pakur. Po, nuk e njën të vlajnë, po? Nga që e përqafova, fillaj duke qërë, pa prit mësë dhe me thonë, unë se prisja këtë dhe me thonë,
Për mu, gjithmonë, kam dorë si të kem një motor. E pa informuar që ka pasur një vla. Kem një motor. E kam dorë gjithmonë për zonë. Dhe i ke tashmo, e ke imson, një motor. Edhe kur shkova atje, me tha ja mërgeshe që ti nuk mund të atakosh motën tonë. Tu pas taj unë nuk e mbojta vetën. Janë gjëra që të zimojnë dhe një zidhen. Por ajo që është rëndësishme, afërdita ne kërkojmë prej teje, ta marrësh vajzën nga institucioni, të marrësh dhe Elsonin, së bashku dhe mendimin ton, por dhe të institucioneve, të jetoni si një familje. Dhe mos të ndash me fëmijët. Mana për njërë të di, a i shala. Dhe jove t'ju stabilizoj me një punë në Shkodër, atje, dhe Elsonin ta qojmë në një profesion, vajzat vazhdoj shkollën, dhe t'jeni si një familje e ngrotë. Dhe mos të ndash nga fëmijët. Dhe nesër pas nesër të gëzosh edhe kur djali të martohet dhe vajzat martohet, t'jesh bësh edhe pasaj edhe gjyshe pasaj. Ke menduar në një gjë më të mirë se kjo? Shkolla, a heret i shkolla ko jetën se fritirës, a heret, mos ja gjithë të kishtë të shmarinat. Gjithë e si, më kupton, besoj mirë ti, zonja si, e ndo njëherë kur e bën, e realizon ëndrën, e këthen ëndrën në realitet, Elsoni i gjeti nënën, kur përballet me një realitet tjetër, akoma më të hidhur, kur kushtet nuk janë për të jetuar bashk, ajo pos gjetja edhe neve na vënë në siklet. Që duhet edhe të ndihmojmë, të japim dhe një zgjidhje kësaj nëne të bashkoj dy fëmijët. Ai duhet marri atë që i takon tek shtëpia xhaxhait dhe është tjetër procedura ajo, që i takon pjesë, që i takon që avokati e diskutuam. E diskutuam. Jo, po kjo këtu po e themi për teleshikuesit, pjesa e parë. Pjesa e dytë, një shtëpi ku të jetojnë së bashku. Mos të ndajnë më. Dhe ata kanë shumë nevojë për ndihmë dhe mbështetje, sepse tashmë janë takuar. Elsoni është 21 vjeç, është i djalë punëtor, po rritet. Ai do punoj deri tani që ta mbaj nënën në të ardhmen. Nuk mjafton vetëm dëshira se njerëzit para se të bëjnë shkollë, të merren me art, me shkencë, me kulturë. Të gjitha. Kene duhet patjetër të kenë një banesë, të kenë të vishën, të kenë të ushqen. Ne do bëjmë pastaj kalojnë kërkesat. Ne po shkojmë drejt fundit, po shkojmë drejt fundit. Me zhele ka met, mbrëmjen e sotme, të falenderoj afërdita. Elsoni është me kostum. Të falenderoj afërdita që e pranove ftesën e djalit dhe u bëre pjesë e kësaj studio, por besoj që brenda vetes e ndjen. Ti thosh një më fal publikisht Elsonit. Normal, të më falin. Ja ka thënë me sjellje ajo, me mënyrë. Djali e din se kam pasur kur kam ikë. Se më kanë shqetësuar shumë njerëzit, kjo nuk e din. A jeni përqafuar në herë të dy bashk? Më në po lumja për... E pa në gjërime në takimi që u përqafuan. E nënën ti ma ke thënë, unë e kam falur dhe babajnë. Ajo përgjigjen e di, publikisht, afërdita sot, së kërkojnë në të studio, një falje, që të braktisi. Unë e kam falur, pa tjetër që e kam falur. Do t'a përqafosh në këtë momente, do t'a mbyllë emisionu me një përqafim. Do të ndimoj edhe me mikrofonin, ta marrësh në dorë, ta përqafosh në nën tënde, dhe jam e lumtur. Kur në studion e Pa Gjurmë ndodhin përqafime të tilla, nën e Birë takohen pas 10 vitesh. Ka nëna zemra, ka nëna gjenti. Më shas zemrën tonë, ti e jita jemi. O ke vej me ty, kur kanë butë, me kanë hane me ju. Uroj të mos dajni më kur. Misionin e tuam deri në fund me historinë e Elsionit. Faleminderit shumë për jush. Ju falenderoj që u pata mbrëmjen e sotme. Dhe ne ju falenderoj vërtet që ishim pjesë e këtij zgjidhje të kësaj familje. Kemi ardhur drejt fundit. Edhe një herë lutem. Si po ta emnin? Odeta. E Magzash. Të falenderoj. U bashi mi vjeçë. Të falenderoj afërdita. Të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për mbrëmjen e sotme. Të lumtur, e mbyllëm me Elsonin, historinë e Elsonit që pas 10 viteve arriti të takojë nënën e tij. Mbaroi misioni jon me historinë e Elsonit, por të tjera histori kemi për trajtuar. Ne do takojmë bashkë nesër, por mos harroni, nesër jemi live ora 17 këtu në Report TV. Deri atëherë, natën e mirë.